nalt një mom me vazhdo tutje. E mrani pik shi, në form realiteti. Tha ti gjalli mirë pëse lip drit pik jam e ti. Jeta si ma kush, po nga i kish vejt. Nga e tari e shtir, mës me tu bo njejt. Po apet ka dalim, qfar armëri e kom. Edhe pse të qonë stom, ma ndë gjumë bon lom. Erdo ku do ka me ndodh, veç një dalim. Dopin edhe keshin e do shkojnë piklim. Ata që e kim buzën nga asfolin qa menojnë. Se e din që fjallët e ty në përgjithmonë eksistojnë. Dos mos arro, dërton këta mitila. Jo ndo trall që qëllojnë katila. Që kanë ma shumë se veç një qëllim me njet. E veç në ndra ty në mu me panoj di qe. E di që ka shumë vendesa, shtiru kujdesa. Jeta katili të kom pjot nga tresa. Si sa që më gjallon, nuk di mu në alon. Si tu ka qini e pruna e thura një kanon. Ka shumë vendesa, shtiru kujdesa. Jeta katili të kom pjot nga tresa. Si sa që më gjallon, nuk di mu në alon. Si tu ka qini e pruna e thura një kanon. Natën frej ma mirë kur kom he grëngat. Se gjithë mundi kush bën plan me mlon sakat. Së pëton që ju murtu se më mena lo ajvan. Ka një natë që refuzoj sene si politikan. Një me kom se lon për tam politik. Kosovë si thojnon për shojnë si karik. E nëse do me dit me kon jom që nga. Rall me të tëne, shpesh me as njo. S'kom qa me bo, sho gabime n'kejt. Sho dhe drëdhina aty ku do ke drejt. Ironikejt, s'ka njeri qrejt. Më tëni, të tëne në shqendrimi a ki vrejt. Rëth trolli tem, një shaj mu me pa. Mesaj për panjofshër me shkel ki mu vra. Vje keqen gushlime, pa fajn pa që me shku. Po natyra jem, su mlen kuj mi besu. E di që ka shumë vendesa, shtiru kujdesa. Jeta katili të kom plot nga tresa. Si sa që m'gjallon, nuk di mu n'alon. Si tu ka qini e pruna e thura një kanon. Ka shumë vendesa, shtiru kujdesa. Jeta katili të kom plot nga tresa. Si sa që m'gjallon, nuk di mu n'alon. Si tu ka qini e pruna e thura një kanon. Do një shok, ma ti këto ka her. Edhe fjallë në rujë, ku mbo këgja haver. Abstrakt di kom shok, se konkret ka rall. Shumica gjujnë kerozin me t'pat u kall. Regullat e mija, ko gja majrë mu pëmruin. Po apet s'muj me pa, bash do kusht që ma gjujnë. Se janë si kur gjam, nuk shirë, gullisht si kur zok. A une kom bo klushin, në mamë kur pëmarë. Në shta donë zoti, jetoj e shobur. Po edhe shko shambo tjetër, apet se lokur. Pak shtimi se tash po bi, me një kontradit. Nuk manin për mu, po për ty po du me prit. Si Arusha Vere, si Nana kur pëtli. Ose si Kosova që pret pavarësi. Ska shqipe, kom thonë, kom e lonë fër kem. Që mërë një faqe, pika nuk një tem. E di që ka shumë vendesa, shtiru kujdesa. Jeta katili të kom plot nga tresa. Si sa që më gjallon, nuk di mu në alon. Si nuk ka qini e pruna e thura një kanon. Ka shumë vendesa, shtiru kujdesa. Channel switched. Çe. Dar drejtu me kjarr për shkon amalimin dikon. Merë kjerrin ti dardan. Po bën? Mhm. Jam kamë se çet kjarr. Tash ti zgjongaron. Pe çora çapo i. Ne mas çet kjarr pak mu? Mo, para më noi, tukim kon të fol me kërkonis dhe isash në streamej. Mir ball vallaj. Wow! Mirë, dhe jashtë. O, dhe jashtë, o thi! O, pasha, allojnë. Këtë gjoma të thaj! Rënë, dhe për ma! Para me nëni, djema, së kem konë të full më kërkonë. O, zë. Allojnë.
Ja mirë të kështë tash, që e ka të unë, mirë është tash të. Ej, hajtë vazhdo një me sistemi ka blëvek. Pa, ku është bleki? Të e mush kjerën, shtë të mehanike. E mushë. O, zë qëfar kjerë. Qa pas vina blek? Vyqe mushë, ku gjoma vyqe mushë, e lash 100%. O, zë qëfar kjerë i pordhë, o, zë qëfar kjerë i pordhë, o, Allah. E shtja bo YouTube s'pa pop chat. E në olë YouTube-en. Ku jeni? Lese, po shkaj dhe erronin, le. Vetë për të dhe për vi, ku jeni? Me shpak të pozicionu në one. A një tërku të venja? Vë në agashëm. Për se për vi qëtë? Edhe në regull jem stash. Ju dëshiroj pamje shumë të bukur, rahati, shpirtelitet, angazhim tektonik, mirëfillje edhe kondenzim të arit gjithashtu me prezencen e qipsave. Faleminderit shumë. Kondenzim të arit me prezencen. Sonte mastriave do më thonë që jemi të lujtë në cerveni matë fortin shqiptari, ka me ndodhë një vjedhje. Do më thonë... Për detaje nuk mujna me folë për moment. Ka me ndodhë një vjedhje. Nuk kini mi pa. Po. Për shkak se tu... Vishpak? Rrë? Pa, da gjerë në rrug dardë. Vishpak, i dhe vishpak. Dhe den minus. Vishpak. Tualim, ha? Nuk vishpak. Tlak. E me bo ma vjedh kush kjerin? Jo, me bo ma vjedh kush ti... Kalzo më nështë një garanë. Knej, knej, knej! Oh my... Ej, ej. Pa si që hinqë të. Hajde. Mu kanë këthy senet veto, bro! Policisa, e, e, ta shune. Puaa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 a
Tam tash më erdhi. Po, ama më solesti. Kjo është katastrofa. Që shkesh të fulë edhe njëherë. Nuk ka bova ki hala mu vjetë që 3 of dit kjo bong. Për shkak se si on kon kushtet. Kjo, bisuin. Veç pak, shtu, një sekund, depozit, t'ishti 100 euro. Plak. As 100 si paskom, vele? Plak, të rikës kam. Në marën zera to. Në të rikës paskom. Edhe, që të e bojmë na sistemi kablovik. Në mire, mire. Që të. Edhe, G2G-a. What do you think? Shola, s'pa vjetë kushkirën, shola, s'pa vjetë kushkirën. A? Halim, vish bjo kalëzaj që dy lidhje me hip-hop si kom. Ju keni me bo këto, unë veç ku me hymë kërë me juve. Pos që keni mundion me fojnë me këta. Ti veç na e mon zhogun, ti veç na e mon zhogun. A kësht pos mundësion veç me fojnë me këta? Me kënë? Në këta... Në qata? A, po, ti e kitë dhe t'yre në matë rëndësishme. Po më nejë me fojnë edhe me këta kur t'vje dhe t'bon, ka e kështu? Me kënë me këta bre? Me pëllit! Pa po dhe? Pa ja! Kështë të nëzidojqë. Ja, hajtë, vazhdo t'ja njëna, vazhdo. Vesh për me vjedh jem na! Ikë rrëm e shpak? Kejci ka kashi, arigato. Ua, më ne thënë qo? I po, jush, më sërës, më së qelë bre rrën? Pa, e që ka më ne thënë qo? Ka që pjestari policisë. Pepe. Kyrin këto. Kure keni ndërmen me vjedh bonken? Ha, i kem prit tri avës për presim me lisat. It's not bad. Trimo! Grazie, mi amore! Jo solo italiano! Trim, posh zotën mjaftushëm. Bro, falim dejt, bro. Bën edhe që ashtu rrën, amo jo që kjo që e bën ashtu ashtu jo. Po i që e bën e kesh. E pse? Jo, këtë dhe që kjo e nash pesin. Trimo. Pa i mire ki, amo... Bën edhe zbën. Edhe du të me shti për fundi këtë, jo me long të jashtë, për fundi. Po. Djem, fart për mërën që kjo glaka. Ej, kuku, qëm të darë të shdi kjerën të më garasht? Oh, oh, kuku! Oh, kuku! Oh, alim... Black, nalesh të black, nalesh të black! Nalesh të tëpi kjerën. Hajde. A di shakon po, bro? Qo bo. E kom shti crowbarin këtu. Paske ladur. Terem falim dhejt shumë zemër. Shumë falim dhejt rrut. Ka thonë njën i e më kara korona. Për të akrën. Ka dalë a fati tash kronës, bro. Kujnë është sunja, nga mu. Shala s'për dje far gripi. Dhe që pak. Ah, shit. Na du një problema. Tërë. Ha? Që tash t'kullin lëj. Haj. E nalën qëto. Pet. Lasës, shajze. Gjenë ti falim dhejtë, zemër. Dhe që ndru. Dhe atë me pyllë. Tash t'ka të jenë. Dhe atë me pyllë.
bro. Nije bre. Çok yalim. Çok yap, çok yap pülye. Dört me pülye, dört yaran. A ne pülye mi lan? Niye koy? Pülye pülye. Çat pülye mi dağşı? E pülye mi lan? Haydi be pülye mi lan? A dağşı mi dağşı mi me pülye? Çiş bre gok kuş bo bayat pe şkaya ka fol. Ama yo se emson. A bo ban falni. Emson strategji internet. Ani pe zedi. O ti gen, bon ka vjedhet kes net edhe 1 or 2 maksimum. Ale mos, to mund ajo, so çu çikalim. Zlesë që falem shumë. Po, ama çaj jam mirë. Ti më pasan ty altia bro. Se bro, I think jesh kam pak me ismetologji. Bravo. Lem, pashani Allah ja kam pëlqen kur e kam i përmend statir me ekonomik. Seriozisht. Ismetologjia, kardiovaskularatura, sistemi tektik, sistemi kablovik pik pik, tensioni fraksionit. Me si shala më zët. Një me t'ju kalëzaj për risit e serverit, a t'ju kalëzaj? Qërë rran? Një ndër risit ma t'moja që bu shtar server është marrë shtu. Qërë a po, di mi dikla, di mi. Amo... Edhe vazhdojnë të sistemi pik pik. Pa ndalim, a? Në stop pik kjo dhe një këtë tani. Pa të? Nalë qëtë të këqyri me që ko edhe në këtë? Kull që heq, që ishte? Po bojka. Po një rëgjit. Amo jo që tash, jo përsët. Tëpse në gjorja ka me ndohet kjo. Vje që e me biciklet ku përma vjell. Edhe shka kërë se po abit në. Se që të ka me ndohet kjo rasti? E i datë të po të nërëp. Pa robi mëre shnuk i pasha allojnë. Jo, kur të qëndu shtë ne. Sku të zanë më krejt ashtë të. Kur shështaj? Të po asku të zanë po i tash. Oh, you have enough money për më tëtë. Pa ta madre. Kolla po pështojnë. Po mëre? E bitcoina? Di gjo burë, 2 bitcoina e kom krejt, më kanë mitë. Je nadalet, unë edhe ma nadalet. I kam një 10 bitcoina, qim po di, ku me ilon s'po di. A të qëm të gjarë dhe t'ashti që t'ken garash? O, jesë se më ka të ebi, këtë kërë me shti nga rash dhe që shala se më zanë policia, shtu se më fik. Përpora, përpora, e zrejt, e zrejt. Vishti në zirë ishtu. Vishti që në majtë, që në majtë. Kape, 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 kape. E, zbuda, let! Qo ma një muzik të mirej? Një muzik të shqip. I dhe balë një lulja ime, i dhe në të mbon. Uo, sa fort për ndrej kara gjeni. Li, li, nani qëma muzik është? Mo shumë aqet asë një. Qo mërë vlo, 40 veta gati në server, asë një nuk e shone për qytet, ka janë vlo? A ta zeri për kjerin? Tu për nuk krejt. Dhe hishtë në qëtore të bëjë këndorë. Lim të kësha lutë me më qu shpejt dhe të... Më s'ma lutë. Dardë. Ej! Mirë. E këma më reke? Ej! Rënë. Ose bëtë mollë. Ose bëtë mollë, bro. Eja, të se kikë si, nuk e këma të mollë. Po, vizë, e hanë banë. Që, që? E hanë banë? Qfar të hongnit mërë banë? E lash kërëborin vend sajna, për që e ka fojnë, qfar boni? A, e ke kompenzu, më anë mirë. Kjo është kompenzim? Mu ku me që ke kjerë dhe prezishë? Edhe mu. Mi thonë me ek. Na, të bës, nuk di me shka o dalë aty e gjallaj. Pa mu shdu ke plek? A, e lohëve, a, e lohëve paka? E lohëve paka. Saj s'futë. Halim? Dile ne. E një po gati? E... A, na duhet në e kush shtes, apo? Po, po, na vinë në qaj, halim që tash. Po, pa më dhëtë me thirë ato. Po, thirë. I më shu, i më shu, vëti. A, ka vjetë? A, jem becefa. Ani, nëzër më, a i ki 5.000 euro që të? Ja. Hajde nëzër më tori, ne. Ja. Qu, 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 qu. Uuu, një, një. E, bëm. Qu mëre qu, se, po kam qemi vëzit? Apo një një, apo një ishtë muzik? Po bre, po, t'jim ka e një, pa që pështë tujtë? Te një edhe... A munësh, as munësh? Kleon më tërë, Kleon.
Qeli mëre? Po të bëjmë në hipa? Ja. Pash të hajtës. A ti ben all black, ha? Kriga në me shku. O, jo, ke muzikë më sëm kallë. Po prej të darë. Pajtë se nga du di shka, dhe sa ti bojmë të senët, nga bojmë di shka. Po, na... E ma shumë gatë. Alem, pe i bojmë ka së më cilin kërë bëjkim. Me këto, bëjmë. Jo, mërë e pëse është të. Po të ua, ha. A kërë që tu mërë? Ku del krobari, bro? Vishpak, mësin, mësin. Mëse vëzit së zdin, mëse vëzit. Papuqi, guqi. Që jit me papuqi, guqi. E, Ron. Që është tas, si të shkojmë atë. Menjëherë. Menjëherë, që? Menjëherë me në dalë dhe një. Që, bre burë, së zdi me vëzit? Ani zdi me vëzit, bërë të zdi me të rejtë. Të zdi me vëzit. Këta që di me vëzit, s'ka në të rra. Po, po. Deli vëzit, kështu ka shoferi se për ta vjetë. Uuu, tarë, që është këndë e maskët, tarë? Ja, me sanini, e lejë maskët. Amo shumë i shpejt që këmë tarë, me nëzipë e kapë 100. Amo e lejë muta, për se ti e kinja, më së përdojit. Amo e pëtën? Të një shka. Ako, doktor, këtu hej, u! Ja dhe të pas kam e të panaf. Dojko. Shumë pak, nësë të tjetë. Unë i kam drejlajt. Mirë është. Nësë tut? Ja që anë. Se së kam do muzika është është? Kam në arë radio. Po pak gjak derdi. Po shë kë? Lanixi. Ja mërë. Ua dhe pak. Një përse së këdu me vujt, bërë në një. Dhe më shëndar të bëjtë. Ja co burat? Allo, e tri tapovce, u sam mirem, strasha. Da, mi se mirem. Shoma mirem, shoma mirem, jo falem dhe rët shumë. Ale u pëshim mirem. Allo, hiruj, lëmna që ju kemë. Lëmna. Bek, u jemë. Rën me sukses. Jo, jo, jo. Dosh me dalë. Nemu, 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 nemu. Mo, mo se ti kinja një vetër e glisht. Së kam bën? A, e pas ka një krejt. Pa, puqe guqi! Ha? Puqe guqi! E pas ka një krejt, bro. Tu e thy... Oj, kësë pëtani? Puqe guqi! Mo! Qysh mëre ku met kjo me kreo barë tash? A, bro, me, bre. Wow! Shkut bona si sa në dokon e qëtash ti? Pasha Allah e në bur! Mo, bur njerë që të njerë heke! What? A, fre pa? A, ah, kjo pa lidhe, Black. Kjo s'vinë gjo, Black. Po, ma, vish pak, po të me ditë sa porë ka kushtu. Pa, jetu na Diego, bro. Pasha Allah, jetu na Diego. O, merë, të porë të nonë në mbledhet për në vejora, be. Më shuj, mre. Po, si. A i lodhës? A i lodhës? A i lodhës? Që djema shtu e live në, edhe shtu e live në, dy vene e live, pra ta që si din. Jo fort, sa po t'hec? Jo shtu e të lejt. Si ke përbua? Pihim karate! Tu e vjedh bankën me papuqe Gucci! Kur të një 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 Black një një përdua këtë është të full, isha Allah të full vë në e femen më zëtë. Jo shumë, okej. Hajt tash më s'pofruj me të hec. Se përta është pëtish për taj gumët. Në starec. Kushke? Vizhoni që se njohë të një një. Ma i mirë që kjo sultoni të pasharë. Përshëndet i fisin. Bravo, le. A mu ja agjeru të qatë mërë? Mësungut, mësungut! Ishku du me ti që e në të bëta është më bostash. Po, po e ndret, po e ndret. Me neve kam bëtonë. Mësungut. Alim, a jeshtu, Alim? A, ku? Ku që? Të garosh da? Që e to ardhë nga ti jem të përnë ka qëta. Ani, prej si pa. Asa kjera të bëtë, asa dush. Ble, a kone informacion në rën? E, alo, s'ma nga vi, s'a kënë vecej. Po, po. Që ti i pas kanë hi dresnit për mduket. Po, po, më shme. Që ti i pas kanë hi dresnit.
Lek ushin. Qa qaj bëj, qa qaj bëj? Ma, ma se nja lys për të meni këtu se zguzan bro, ma! Qa zguzaj mërë? Me boj më të nësë për të meni të zguzaj? Kardani, jëm të e bo pak devijimin e planet. Pse? Lim, lim! Veç përshko që e humbje topi, për që ta? Lim, na duhet me funksionu këse... O, se e fërsh kjaj. E, o ka dojnë mija zintaris, lim! A? O ka dojnë mija zintaris, a na shty neve punë, na prish! Ja, neve në prish punë. Na prish punë, lim! A dhe se e dhe mu e vish, shumë e blenë. Ta kena piston. Ta blenë i shtë gënë. Shqa pita ta kena piston. O, që vë njerë. Jo bre, rrash të s'pish. O, se nuk përna zintaria dhe bon, kam u të i njëjtën ku. Ish pak largon. Fly, thank you bro! Shumë falim dit, shumë falim dit. A të qeli lim një box? Ma ndojko? Leqe. Shumë falim dit, bruda. Kim rapa, po që. Jem shumë i jashumë, po që ashtë të qeli zomin. Blacky, a dën marrë dhe a dën vishë nëse ku tjetë të folë shumë dhe a ne, na vishë mi a bo mute ose në esem bro. A bëdin, se përna hupë këtë bësula. Ha, që shpo do këtë? Topa. Shumë falim dit, fly. Pasë u habit ma ka e mu. O, për para, për kërit. Se do të me dalë jashtë, këse apitit ma e mu. Mira, njoni që të që prit për dalë një kësi ma poshtë. Djema kur të kryjë një poshtë jam. Për qënë që e kryjë? Je, mëse e luni, vazhdani, vazhdani. Po, vazhdhe. Channel switched. Kur të kryjë që po folim ka 15-15, së përdi asë që ka vota, bëdhe, ndesat këtë sistemi. Po, më do këtë nga ka dalë një punë. Se e kem një plan, do më thonë tre plan e kem. Sët një, nesër ka mundësi. Edhe po, edhe një tubë edhe në trovojmë të bo live. Sot e kem një plan, nesë një plan, edhe mas nesër e kem një plan. Dhe më thonë këto plane jem të i bo vetëm, normal për juve, kuptuat e ja, edhe me vjedh banka të mdoja. Plani sot është diska tjetër, nesër kemi me thuj bankën kismet me autobus, e mas nesër ka me konë një plan që se keni po kur. Dhe më thonë, ka me konë një plan që se kini po, kur, hiq. Qaj plan ka me funksionu 6868 presi 964%. E ka këptoni? Ta është po këshyim. E kom kjerën që tu po spudia me nëzirë 5.000 euro. A që pjarë gjiti 5.000 euro. O pasho allojnë rezart. Ndes që keni me kesh me planin që ka marrë nesër e mas nesëri, keni mu dhij, unë përmenoj mi bo dhe video. Shefi! Ej! Ej! Ej, misir! Ej, misir! Ej, subhanallah, subhanallah. Ja, së një tjetër bro, nuk gëzojmë në mi kalzu planet se po na bojnë stream snipe. Po po na bojnë stream snipe atëherë po dështojnë senet. Ja s'për bojnë botën. Ja pasha shpirtin e nëndës. Qëm dejtë banka. Qëm dejtë banka. EJ! Më trajnove o burri dheut. Qëm dejtë banka. Qëm bre ti marrë të pare për burr bre. O, që ku i ki policin. Qa është të majtë? Ma vëzda më të pritë. Valaj, më spritësh. Haj, shkët. Ba, blok, ja kem njës të vujtë, ja ka i shkën belen. Cepi marë... 7.000, se pashë shpirtë e nusë. Ja kem njës të vujt, ma bljok. Kytë kokon të vujt në kërme. Jo mërë vehe, a? Mere një, pje një, ej. Forma. Pje një. Falem dejt, ha? Vazhdo me shë plakat se të kje të vujt, ba blok, dejnë dhëm.
Jënë të e bo pionin ata, jënë të e... Qka di jënë? Ti japi 100 euro, më qëndin nga rosh dhe nëllë. Ha? Pa 100 euro, hajde. Po 100 euro ti japi. Doni, what's up bro? Hajtë se si kanë sytë kanë, hesh, një shko. Që shpen të rrëgjim bre? Janë drëgjim. Stup sa zgëzën mi të shru njej, kur se matë këshit jenë për copyright. Hello. Istash t'jau graviti, a e bot t'jonina? Po, vi t'jonina dhe... Une jam me njonin kjerë, kishpa njës më rëshit, bavljo kres di gjojt, dhe që o ka rresht, pjo ka epivuzit. Nuk di me qka o të vuzit për moment, Dinis. Pëse... Qati! Me qka o të vuzit kjeri që kë? Hajde, drash ma shumë. Qka o të vuzit kjeri? Oh my god, bro! Me atë vejnit. Qka të vëzit kërin që kë njerë, vla? Qa e jenë të ranë ndjerë të mbisë. Në më thonë Black që të nga vindë gjithë që është një. E, falim deri. Do me lonë qëto për temë. Apo del t'jepi, t'jepi part? Jo, t'ubi jemi. Ate, falim deri. Falim deri. Po t'ua. Do vë lak. A përvoj me lonë qëto njerë? O as ki qka Helena bro se hukë. E dijene që hukë. Rrën, ma bërë si i del të shapin ati. Jo, ma si i del. Këm të stu si i del. Dhe që këgjë me arme edhe kër... Hup, bro, hup. Valojnë e këshin për u. O, 100% e di që hup, 100%. E shko baba i kjerë. 2000% e di që hup, bro. Shkojnë më blejnë Mercedesa. Fermat e Mercedesi duhet mi pas! Edhe mujna dhe... Atë testojmë, mujna... Mujna edhe pe asoj, a petim. Pe asoj, mujna. Amo, unë e menu... Unë e menu va që qëto me lanë. Sa? Qëto? Po i që kësë bënë? Ku më kësë? Po i kjeri baba është që kërë minë. Ku glisha? Ha? Tremo, please, my friend! Ti pinë këtë së të gjallë, va? Falem dhejtë shumë, brutë. Pa shë dhe bua të me upe, së me kështë. E ta vrip, shaf. Që e i sytë? Ujnë e pas kanë hekë unë. Kë i gjësit? Edhe prej këtë tani veç vazhdo. Këtu e kësha lëmë. Qëta është të fillë e këra është? A ka mund si... A ka mund si qati kani W? Nëmë të zhiti njërë alim, rruje? A ka mund si qati kani W? Pedi qa po menën? Pedi qa po menën, po është pak riski. është pak riski, bro. Do e shumë që po letë, të shumë. Ha? Asa Allah, ku t'him që aty mërë a moa ta së mërë një kërë. Dhe është asë i bëllet, sënë. Tëri më pashë zotën, bro, një aftushëm. Falim dhe shumë. O rrush, ku e njës pa mu. Valoj, pojt, alo të lypë, të lypë njërësht. Këtë të mërë bojt? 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 Të tjesha që të të kinë vajtë. Sa s'po të vim bre Black? O, po du mi ndru, bro. O, s'po të vim... Ne, Black. A jo vim kjeri jam nëjse, ndjema? Njëher për momentin edhe pak cas të jo. Edhe pak cas. Po, a jo vim, vishte di me mush naft? Jo. Ko mundësi që na vim? Edhe pash, zote, më sarroj me ble bandosha i. Se... Alem, kur... Mare ku ble bandosha, eri për ki, ta full e kom. Kom? E. Për vim me oj, Alem, mujna mi qëto, adin. Që për funi? Jep! Po. Aaaa! Su. 2-3. Aaaa. U si ka se mate. Pa vita. Edhe. I mini nër këti shko një ashtë. Unë shko një i tole ti. Dhive ti Halim, usu abit mo. Dy bandosh. Bravo rën. Pëzit ash. Dolim në ashtu e pak. Po, që të mujmë ato? E të ne ashtë ma mija din. Mujmë arë me ato deri këtë.
What the fuck? Kaj shtë të mojsh më mjët, kaj? Nuk ban, nuk... Dhet mi ja ku mjep! Nonë, në rën! Dhet mi ja ku mjep, pojt, pasha zgjotën! Kaj e ka bënë, vlo, ajo! Shuj, ej, shuj, shuj! Qështë të bre bënë, nërvëz, zë? Qyre, nikom! Shuj se lijo! Shumë e frym! A dhe kja limja? Kajt! Qepja o thire mbëllonte, prit! E qyre se lijo dhe mërë! Kujni, kujni, kujni me lokacion! Bravo, bre, i! Shuj, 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 Kujni, kujni me lokacion, ej, se po vi kill! Ne, ne, s'bë me fol, bre, s'bë me fol! Jo, një mesë kjo dek! Bjerë, në ambulonte! Kujni, kujni me lokacion! Po, s'bën! Po, ku jeni? Ja, në ambulonte, se një. Qe, qe, u, po, shpejt. E kujni me lokacion! Po, bre, allal, se është jemi një... Kujni kutirat, bo. Ja, veç pak se... Hajde, bre, vlash, vëse i karo atë dek. Marroj, tipi. Pik dhe ka karo. Kam karo shi qiri! Po, e kina karamel që të më mep. Për me bo pak nervoz do dje ma se vëllojt. Nuk... Shpejtor, da. Nuk e ka njetë më bo nervoz. Po, bre. Bravo t'koft. Bo, qysh pa mirën met. Ava, e di që që shumë që më karo sheqeri, po më do këtë që këtë doktor rësht në pijome. Po, një me qërtesha. Pijome, pijome. Po, erdo dhe tjetër, erdo dhe tjetër, shuj se mje. Apo? A ve sa u qion dhe pi gjumja? Uo, ku, ku, ku? A, valohet ti pëmdojë me epe një kjesë i karamela. Allohet drita epe. Amin. Po falendej, doktor. Je i me këllushëm. Shëndet, inderum. Po, po shëndet i shefi, shefi shefëv. A bënë edhe njo se më vinë ma vënë? Jo, bële, ma i. Po bre, po bre. Allohet ti. A bën mu një mjek, ku me ebë një bandash? Për para ti. Da? Pësh. Që djema jo kryova një kësi një box se jo vynë. Jo kryova një box se jo vynë atë. Pëm dhe jeshëm. Muni me hinë një kësi box, së zdi asë që akum bove, së ashtë kryova. Po. I një treasure box, dhe. Rekon. Për në shumë? Dardi, mos shani se të flejt me tezën e pëmnin. Hajt bro, bish... Mama me tezën për flena? Halo me tezën. Me mgu mu, me mgu mu ishtin dhe gjuset, e një e si dretit e një tezës. Une e kom për të mirë. E ka kuptën? Edhe gjithë shka është në regull, atër nuk njët kështu. Blacky, një... Shko një shkollë ma push, Blacky. Bama, që unë ta bëjmë njerë? Valla bro, qa? User was moved out. Hajde Blacky, kalem shmire bro. Hajde, a vetë njështë apë në më nështë. Hello, hello. Ja me shfa logi. Ope, djera pa ti kalzove bro. Ja, s'kalzove, shumë i mire. Allah e kalzove. Pa nuk kalzove, omrë të shko shonës me dinaj. Pa po bre, a kalzove, Dardan? Po. Pa nuk ka një qasin që det veç. User joined your channel. Ha, një shkipo halim. Ej. A hini, a jemi tu e prit pajtimin stash? Pajtimin që e hini. Ja, pajtim, pajtim, na vim, pajtim, se dojmë i morë që të pare, bro. Pajtish. Po, pojt. Po, zani nëse për ndryshej. Ma, mosë, s'ki nevoj njerë. O, shka qëm të teshat, të teshat, për du mi të bërë. Jë të teshat, për të moskat. Po, njerë të teshat, du të me ikë. Po, s'po të vynë, gjabre, blek. Sen, së ka të vynë teshat, blek, se këti ikim teshat, na. Një mosë, të vynë. Ja, bro, me teshat, du. Unë e patesha cëllak që më lindën e. Pa i qka ka, të cëllak i lindën, vlo? Ja, me tesha këm lindë, me tesha du më... Ajde burrish me një moskë edhe ajde... Cëllaki, kur e dollin këtë dyje, e dollin ka tesha, vlo? Normal. Edhe fljok me gjelli ka pos, po hec posh zote në burrë. Ja, i qëllim, po, qëllim. Alla i në gjëm dhe tesha. Pa jutë më blek. Po, po, e hajtë për shkete të blejnë një mos, më s'pëvim të syrë Allah, se na shnukin, Allah. Jo shnukin, na të shpëntojnë. Asha zote, në farë dënim me vjen. Na sosin. Allah, subhan Allah. Gjohen?
Po, është 2 minuta po shumë. Oh my god. Pa jebe se s'ki 2 minuta po bashkë. Pa se pa, je je. E, ma se tesh këtu. A ti ve naj qaj vet duoni dardan. A ke pi naj qaj son të bëllet. Dunja, valoj mërdon qaj s'kom pi kogja ka erë. S'tash e kësha pi i gjykym. Oggi pëllet ku i ki mend. Ku kom i pos, hajt. Te bonka! Te bonka! Qën ljoj, jo... Dali, u shpak të së qëpën ljoj. Ha, qa? Nese për orës du jem live apet kismet. What? Okej, okej, vish. Jec! Du është të rrën, dash. Du është të rrën, se e gjej. Pa boj, kujna kirri, i blekit, ha? Po, se? Oh, fuck. Run! Black, në rështë të rrën, si të rrështë. Run, merë motorën. A, dhe në në në? Në, hërë. Nubada! Pojt, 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 ma shpejt, pojt, ma shpejt, ma shpejt. Ate ma shpejt, ate ma shpejt! E kena një sistem. E pojta ku me na prit. Hajde të tjerë, se... Dhe mos ka qënë, dhe mos. Unë e në të... Të... Ku është duk, të lahili ku është duk? Përre të rrët e erda më të marrë, erda. Ku shfar pas tjerë, dhe më më tranu, krej. Po, hajde. A jenë këtu shtot, shat Black? Mere rën, mere rën, rën, Black, mere. Hajde rën, alë. A e ka bo me vropin kërë? Su t'il rën? A e ka bo me vropin kërë? Jo, ola. Sa i s'fut. Dhe mos e në rështë. Që i dhe se manaj. Valla mërë në bje. Mere pajtimin të parkingu, a the? Mi e pajt? Të parkingu. Fucking hell, me ke Discord. Ja pa në Discord dhe pojt. Pa Discord. Ja rrë s'ma qeli që do t'me qeli a Discord. Ani rrën ani. Ispak. Ndë qëm të gurit, jetëm a ba a verën me vës. Rrën. Jo, me t'i jo, ki pajtim. Në burë më kje. Që të inë. Ja, li. Unë në regull jam djema. Edhe mami është me vjetë natën, se ditën. No, se zdo këtë, no. Se i nalim drita. Poj, vëllohi, po të bëj besi reflektor mjë dhejnë, za ty i ne kena mjotë e rafësë. Po, se li kuptin, li, ma. Mare, që i li kuptin. Në ndër ty i ne kanë me po, kanë me na po. Vëllohi, në ndër e kanë me, kena mjë shfaqë. A mi ju prit të moska e? Prit njerë, bro. E ta pak. Dhe ka dështu pak, shumë pak, Loni. Jo, mëni me mënu me gjithë në stage, a më më shmi kanë dështu. Po, për shka ka dështu, që unë e gjithë stage-in? Për shka ka dështu? Jo, jo, s'ka dështu, jo. S'ka dështu, jo, jo, vesh edhin u vënu pak, a bedin. Më vënu, se kom dërt. Vesh më s'na dështën. Vesh u vënu pak. Jo, jo, dështu, jo, vesh u vënu pak. Vënim po, Poj të e hi? Në në që uvalim. Tu hi! Hajta. O, me të... Arre, poj, se du të shkute moska. Uwej, ping, pasan... Ama mirë me vjetë ditën, a natën, qa pëtuni? Pa, lini më në e sanë. Kur të mujë? Natën ma mirë është. Të ish duken sa hapen bil sytë. Ja mor bro, ja ja, nuk lura mi është duk, na kina mi është duk pik ditës. Ma shkaj në të vjetë, me kamiona me autobus. Po më do këtë me tren kësa hi e tren. Hajde, pojt, vish hin parking jam. Me tren. Po kom qef edhe me inqizu, shton nëse dele mirë. Të banka ka në mund, të banka. Me tren të fush Kosovës, po kisë. Po, halim, po, halim. Re bre ran. E i që këti? Ue, më falë, se gavim. Të mërë me pijama këtë dalë? Me mosk, ma mi më nejtë me mosk, se... Të më gdeja, laj. Pasha zotën zi. Një 45 minë duhe. Ta e se gjoja hostage në mërë burë tash. Në ko një të fujt, Black. Ja, bërë një unë e vetës. Nalma... Qa, qa, kush që pajtimi, që pajtimi, sigurisht është kjo pajtimi.
A dim se se i ki ti është glitch. Po, valla, kët glitch i ki. Bravo. Bravo. Jam në mirë në chat. Ty mirë tash po stanin. Pas me kon Spider-Man-i. A? Gazalo bro. Çi Black, ja jeti Black në chat. Hajde po. Më s'të joini o stage-in është tash. Pasëm po fulim. Po, muzikë ship, po. Muzikë ship i ki, po valla. Ça. Ja më këna stradini të kohik 67. Qe, hajde, qe. Ej, ej! Nalli bre? Jo e mirom njështë. A e sigurt? Po mdove po. Therma, hajde t'u pëtë i rdardoni. Oni? Hajde bre, hin bre, hin bre qe dedikun, hin. Hin. Hin se përna nalim policia, hin ma shpejti. Knena, të qëky jemi. Qëky, shatë, bravo, të qëky. Na, ka dal! A u ljove? A e interesu me popore? A dhe pëtje e pëtje stash në dorë se të kje djali mirë. Ja më rëthejt fja pare për në e t'ing kërëjtarë. Ja, një tjep një 500 që më s'na shkapit bëkirit. Ka ti më roga? Ja po tani më fliturua që ka hurë. Ku? Hajde jashtë. Ku shë kjo që ka një këtu më rapa? Ishka i pa më bërë. Ku shë kjo? Kur një mani me kime gjithë një ljash. Pa falë pa. Pa vjen keq. Hajde shithi. Gjithë rënë që t'u palë. Gjithë. A u ljove? Pëqlisëm. A... A jetu në njëft? Jo. A mund është me vazhdu? Se kem një punë që të bëtë? Pëqlisëm të jetë. Ja, njerë s'muj. Që të rënko të gjithë? Që të? Ku jem shtash? Rush jem. I kom. Spas. Ku të merë atë? Gjithë ko që të rënë. Ta harë unë vinë në shtu vi. Po t'i epi një 500 shtash. Ariana, po? Po t'i epi shtash 500. T'i epi edhe një... E një 6.000 t'jepi me në dytë minuto. Që një diki, ose porës mi mërë ose me dekë. Shuj bref pojt! Shri që shlasët kë! Mas një 20 minuta t'jepi edhe 6.000. Ha? Jali u latin verit. Pash zotina, e 10.000 t'jepi. Ves mës na luj. Ves mës luj me hi me në nkerë t'u ka daldale edhe me vazhduna. Hajde me nere. Hajde me gna lëzur. A mund është më shnosh pak bërë? O dart. U në? Në bank shumë e përë bërë, se sa rëllë për i dhe të mëra me orë me që. A di që më ka bo ti mu? A di që më ka bo? Kjo bashkëpunim e murem në këto, hajti. Nale. 5 për vejtë, këmë bëjmë bërë. A di që më ka bo së t'ilberi? O, nale a muzika. Hajt, nale a dhe ti, së dhe ti mund është. O, shumë mërë në e nga. E, shumë fandirë. Nikom, a di që më ka bo së t'ilberi? Ha bro, qa? Ma ka bo ta ejta, apo vjen ta më bo hosteq me qif. Unë i thash, hajt, s'pja prishi. Nuk u thyja, jo vishku më qejti policia. Tha, që kjo ta ka do më bo ta hosteq. Ash qysh? As nuk i ka vetë polici, ata hi që a kini arma, s'kini që ku ma ka ngull mu. Plak, ma ngulli ma ngjushin. Ka s'u një ndur dhe ne. Po përse do thamë se do t'me kërsnu ma arma, mjë ma shumë më farë. A të hirë njerë këto? Baja, a mua mune, shkajt provo. Më bo me livrit, beqituit. Pasha shpirtin asajnone, bira keme t'bo. Mena nker, hajde. Jo aty, jo aty! A t'pelqej që kjo pojt? Po. Hajde. A jem dojnë për rull plejt ash? Po. Jo minem. Që të rrypin? Tash t'jem në regull. Tash t'jem në sistem. Po thejt, më stani. Lim, a jemi gati, Lim? Jo, bro. Se? Jem të shqytlinja, ko. Po stegjin e bona. Okej, po s'jem të gjithë diçka që anë kanë vinë. Lim, mëse exagera fart ashto, s'ka lidhje, visht ju i kemë dhe shht, a fedër zin. Edhe, a është lindi pëllitës? Si e ka kuptën dërda. Se një kërësor për më ngënë. Kush për shemull? Aaaa, Banesa!
Apo? Banesa a moda. Eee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 e
11 meseca 12. A dimtni moj? Smunaš bro. Rana je tu i ni mu për banes? Po po. Au, lem, ato nuk dali natën lem. Banesat. Lëshë ka? Lëshë ka lëshë ka? Jema që lëshë ka tafshin ka? Pash. Jema, ju qeni... Jema, ju qeni... Jema, ju qeni në YouTube, nëse dëni me hi në trava me më këshyrë, më nimoni aty shumë. Bojrëm, nuk dhja sa vete e në të në këshyrë. Nuk dhja sa vete e në të në këshyrë në YouTube. Për trava e di se e në të në këshyrë, për YouTube e se di se e në të në këshyrë. Në trava i kem 166. Edhe mundi me hi me morë pjesën që të farë pëngji futën që e qelës të ashtë, është sigur diçka si giveaway. O tjaran, që shëko enin serveri, Frantic Team. Vishë e bon, connect franticteam.gg. Edhe GG. Edhe hinë mërëna. Sa vetën të në këshu YouTube, e? 273. Jo, be, s'ka shonca. 300 gati, a? Dhe më thonë për momentin i pasën 500 views a gati. Rambre ka. Ta 500 views a kanë me pa një vjedhje shumë bukur sonte. Nesër edhe mas nesëri. Omë s'falim dhejt. Vere... Po më doke ta. Vere... Ja... Falimi nesës. E, visë për kalë dhejnë një sen. Më falë edhe njerë zëtë një. A më nëshme fullë edhe pak më të mëve? Qa ka thët pëjnë? Ha, së më të një. Qështë edhe një rrush? Qa muzikë, kam një kretë, muzikë me atë mi qiti. As për të përqenë muzika, aqësh? Të një që të shka kërgjohë. Kërë dhe zë një muzikë. Aha, vazhdo, dhe gjohë muzikën ti, vazhdo. Qa thët cicë? Jo, cicë, jo, po muzikë dishka. Jo, cicë, kjo kjo shka ta, shka në të gjohë. Këtë, me ti ka që atje, Qërë ku deki njeri, qërë ku deki njeri me Ferrari. Rëmena që të dishpa. Ska shansë rëna. Ja, shansë. Wow! I da shkë gjithë një lejtë. Aja ka njën! Qa që? Zeta e... A jetë, a me Ferrari e deka? Ja ba qartë. I pota dhe së gjukë, dhe së gjukë a me veti dhe ashtë të shti që atë. Au, zëtë, o zëtë. Pa i pashra zote nuk të ka mirë që kjoj. Posh, zotin këshuja krohin të në gjake paska. Oja, ja, puna është që posh kërë u kalli, po të dhe së gjuka me veti, që i tam përmi, po të si përgjët. E ekspidoj kretë kërëja? Ja, kërë ke e kërë. Po pedion e po së gjukun. Së gjukun kujdes kur të përgjit e ku për përgjit. Se ka më të zime të dje kretë. Kujdes. Ja, së gjukun, së gjukun të këtë i kamë. Këtu ku asë i banesa më ndvogre. Po po, amo... Së gjukë ka turgu t'i kam. Këtë së gjukë në Kosovës dhe kam mire. Vishë prej ma djenë. Hamza, falim dhejt shumë. Zëtni, nëse kini boj përndim... Haj, subhanallah. Da si së qaj se me lepë. Dhe gjëmë, nëse kini boj përndim anë e sen... Na po munu me ta gjithë pak ndim ty. Qe ka bojnë në ti... A mu je ka ma ljubë ta? Po të mirë kishë bojnë ma gjithë. Pajtim, hajde t'ja gjojmë një ambulon. Kam telefon. Ska mason qesh. Kush më ka shkru? Pa hire. Okej. Një mesajë ja qova ambulante, se shpesojmë që pëvim. Qikon që shë e paska mëjtë kjerri. A dhe rënë. Ej, mërzët që pa gjimë që e se meta. Meta të usimë. Jo, jesë më shanë, së ka. A ka mëndë zime bledi kun? Jo. Bebe, se i shrua... Kujna? I kuj. Shë një krejt a i një mirë.
pak në falë nëse nga ka ndodhë disa probleme teknike, cila që më shpejt dhe të regulohet, dhe më thonë që ato e në Amerikan, stick to the plan. To the plan. Stick to the plan, everybody. Stick to the plan. Stick to the plan. No, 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 bro. Stick to the plan. Oh. Shoku jam që jem rena në kerë. A je lova, a je mira, a ki nevoj me të blenaj sena, diçka. A përdo me të pi diçka. A je për arsikullë të careta, jua? Ja, ja. Qa, shta, shta, që, a ti drejtojmë shta? Haj, zët, që sh... Pos një sen që nuk nga gjindet, o vlo! Qa, e gjetën. Kjo s'po është baba pa blek. Qërë, dhe qërë. Ndek. Pe dibreve qaj sen që kam i bolo e po dalj me pajtën me lypë, s'kam qka me bo. Jo, s'ki qaj lypë, lepë. S'ki jo, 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 mëse lepë, qa me lypë. Hajde mërët. Ma, banes. Banes, po duhe me lypë, mërë la se marru me policia. Jo, mëse lepë, benq. Me blu Banesa? Po pojt, Banes me blu 64 shë me dy ori tuk. Dhe me investu në dërën të rria. Dhe me investu e bro. Marko se më do kajsosh ne. E, ki qitë rrypi no? Jo. Koj zemër? Alem qa po sa... Qitni rrypa, qitni rrypa se ta shboha të rëzik. Alemi ka s'kem lëtur. Po t'jo mbo marak me blu Sultan. Uku, ale shko qa t'i kësherme? Gëberon? Fart jëmë bo marak me blje sultanin mërë zët, ku ku shfar kërë ej. Qërë, s'kom për e blje ish. Opa. Opa. E këtë. Mosëm thuj. Jem kësi të vogël që bëjmë puna. Se? Qësh bërla nuk gjinë dhe taj aj motherfucker. Për një me e kia? Pe dini ta shë apo lipi, ma? Kardan! A bo na? Hajde në tim speak, hajde në tim speak. Tim speak jëm? Jo, jo, s'ma thëm dy. Kran, hajde në tim speak. A e gjetëlim? Ani heke mjutit. Po po heke. Dardan. Ha. Përshem pjone. Qërë tim speak edhe i ve Dardan. Se? Lim, vazhdo sistemin ti? E jo, jes punësh. Për sistemi dështaj. Se? Se po, shërët. Ate për mës maluj këtu spanjollin po. Pasha avoj po. O, Lim, mës maluj spanjollin po vazhdo. Ski qa vazhdojnë mo. O, dhe me dështu së kam anin bre. Gjohën e vla që ato zëse që 2 ore gjysë të e lypë jemë. Edhive, hajtë pash zotën. Me godesh jo iki. Gjohën e ti që ato e le edhive se edhive. Hajtë bre burë për le, po mësë marojnë filmat në stradinit. Ani, kështë ti më s'fik, bro. Hajtë. Ndrysho planin vla, krejti dhe hajtë. U, ku dardë. E po, që to më njerë të ju? Jo, sen s'po valoj. Bëne scroll up qatim bak. 53 o si suba në këtë ti ilverit. Ma bre? Jo, qarë dhe të shkojnë. Ilver! Pasha Allah e në madhë nuk i pova. Ilbi, faleminderit shumë o bro. Shumë faleminderit o bro për 53 gifted sub. Ndryshoj plioni vlasen! Vazhdojmë!
Lene! Lene këtë muhabet! Ndryshoj ploni u kry! Qo hep, hep, shkati, shkati. Ndryshoj ploni vlazen. Eto mu, eto mu. Ndryshoj ploni. Qati, në gani. Ndryshoj ploni se... Po him po vjellim diska tjetë e kret. Ja, ja, po vjellim që të va. A keni morë të i? Ylbi, falim dhejt shumë, bro. Hajme, dhe... Shumë falim dhejt, bro. Thank you, brother. Dardar! Qati! Një gani, po, fal. Kani W per Ylbirin. Një edini që W-ja të une është zemër. Nëse ka mundësi, kani W per Ylbin. Për supportin që e bënd të pandalshem që vëtë jetë. Në kushëm të ma W atë i të poshka që vetë. Ska pun... W-ja qati, vish W-ja, vish W, vish W, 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 W. Vish W. Shumë falim dhejt, bro. 53 gifted sub. Shumë falim dhejt, bro. Vish W-ja, vish W-ja. Falim dhejt shumë, bro. Shumë falim dhejt, Elbi, bro. Falim dhejt shumë. Te je ki qita... Aj, subahon Allah. Shkoni vjedh në vetë bongën, bro. Shkoni vjedh në bongën, cune e kryba. Nuk kom një vojnë me vjedh bongën që... Shumë falim dhejt, shumë falim dhejt, bro. Në sarëni me një pjesë që aty e kjeni edhe një kësi... Po, rrë, po, të jepote ma nga të rrësh. Rrëk. Të jepote. Së më pa përshë. Po mërë? Heke morë. Aj? A, po mirë ki. Po së të poshë, më në të mënu që gjeja veç. Lime, letëzova që ato që më thënë TeamSpeak. Mëse... Nëse ndollë diçka knena, atëherë diçka tjetër, e ka kuptën? Hajte, hajte, se u kryu. Edhe e u kryu. E, gjitha? Hajde për hajnë akurt, hajde për hajnë. Ilbi, falimderit edhe njerë, bro, shumë falimderit, bro. Shumë falimderit, bro. Ilbi, ta thot Sponex, si ty bën këfsh normal ti. Sponex. Ela pëm tjerë për Sponex. Sa i të rezat me tjerë, në ryshën e më të ndanë. Po të tjerë kësh, halim o vlo. Kosh në emë nësëm dhjerë, Spantex këtë në dhjerë. Edhe në mahalë. Qele një YouTube, se dhez. Edhe në mahalë ja ka njësë më dhjerë Spantex, po shazohë. Dardan, me kë një në kërë. Unë e pajtimi edhe... Arjoni. Ngam, a mund është ti me orë Dardan? Jo, Dardan ti jo, veç unë e Roni, Black edhe Snitchi. Ku marrë? Nishanel të ma poshtë. Hajtë mërë? Vishma. Aja, ka është njësa interesanto ka bëhet? Nikoni, se në këtë server ku lujmë na, 35 vetë kënë qëtash. Në këtë server ku lujmë na, nuk ndodhe në qëto vjedhje, e ka kuptëni. Edhe qa që ka nga do këtë interesant, sa që po bojmë plan ka 2 orë për me vjedhë një sene, e ka kuptëni? E ka kuptëni, do më thonë, po ka nga do këtë shumë interesant. Keni këshyën ashta për para në High Life kër lyshim, pas si mu vjedhë që aty. Ma, s'ka me pas pëllitë, më falë zëtë një. U habita. Sa like e kemi bo një YouTube qati? Unë e kësha hongër diska për shtasht të mëjësha. E që shalla në funksionën që kem. Po qashtu është edhe të na, edhe qashtu dhe këtu njekin policia, po ku me dit. Që tashtu këtë që cu situatë të diska, dhe pse pas ka LSPD, po... Hira e fundi që e kem vjetë bonke në kom para 3 jave. Po hini provo në severin, hini. Ishtë të ashtë i presë. Pojtë, shë situata, pojtë. Gjesë shumë dhe. Vanoni. A që i të venjune, a... A ka marrë dhe Blacky me kjerë me Sultan.
A që këti lokirën tem? Që kam me popin? Po dija se li mbon ko ka dojmë në vjedh. Po da të në zezap, si se ki, po e common followers only? Po ku se basko? Që se common? Saroni së dhe nesër ka me konë një vjedhje. Mas nesër ka me konë me mira. Vishti pres ta që përbojnë. Kalzëm një kujë një gati të rojsh dhe e me. Që roni, a shkë. Shalla ka pëllecë, mërë zëtë. Ej! Ej! Që është përshëndetje? Qa ka bëhë të vla? Bëhë, zoti hajre bëhë bre. Po ku po dënë bre zotni bre? Ku po dënë? Nge pek! Nge pek deshte me hija? Pre ta qeli vla, ka dalë më sungut! A qeli të pek? A qëllit ki peki këtu? Hajde shoku jem rasu! Hajde rasu të! Pret. E që së fanë. Qapë e ndjera ormen. Vesh pak. U habita. Po dënë. Ki pek. Hajde! Hep! Bravo! Bravo zëtni. Bravo. Deka. A je mirë? O dek, rën! A je mirë? A je mirë? O, fartë mirë, më kanë. E shtash? O, ku i komentë. O, ju, më. O, janë rrimë plagot, thirma një ambulantë. Që e shtash të thirë ambulantë? O, thirma. O, krytë. O, krytë, be. O, zhut i malë. O, shetë, qërë. A je ma mirë zëtni? O mo, o gjyksi. O mos ma merë në bicikë. Ish pak rush. Ish pak shë lërë bicikë. O rënë, që ka po të burë se me jetë ato s'ilë, si kur a i ndasëm. Jem ka e presë lukën. Kënë? Shka pe prejt lukun? Qa ka me mur pjesaj? Ka me rujt t'i shka. Aha, okej, a është... Ba! Au! Na iku! Ku e ka do... Nel! O pasha t'lumin Allah! O pasha... Okej, t'fojt, i kini jo burë! Që një sat keni lon t'u prit t'u burë! Që një sat burë keni lon me prit! Pëshor në plan Allah! Këtë kom i vra. Shur shaplanin që tre sat aty. E burë që tre sat, jo vjenaj, vjen kë. Pa shalojnë këmi shnuk.
Përshëndetje. Përshëndetje. Për momentin jam gjendje kritike. Qi ma mosken? Se qa ka ndodhë me ty? Pak dilë është i fort, nuk po gudzoj shumë medal me mosk. Por pra të arsio kom qitë dhe mosken kërkujnë folje. Se nashta përbjen për t'inglon pak kesh të më thonë. Do persona kanë tentu me mbron parking. Aha. Me një kjerë të kush. Kështë që gjepke. Që se kish pas mundësi pak. Gjepi kush po. Qysh do këtaj persona më nëshme ma përshkrym po mje? Nuk mu e di saksirë qysh do këtë. Veç ken një 3-4 veta. Edhe erdhen, do me thonë, ma drejtu në armen. Së di, asë me rajt. Edhe unë erdha, këtu. Ju e lajmëru juve që mundim në animu diçka. Unë vetë jëmë të i njek ata, po që ti esh në ta, atëheru në i drejtoj të kjo. Na për momentin i në një operacion këtu. Am të ashtë të lajmëra vëqë pak do klik. Am nëshme parku vetë unë atë në tretor. Po me njerë. Edhe bëllë mirë se shkojnë Team Speak ma poshtë aty, jo edhe një orë, jo edhe dy orë. Po është zotën, normal si nuk trinë asë një njerë këtu 3 orë vla. Zotënia e ki lejën e veturës. Po. Vallaj, shala. Ke lexu atë shkollën. Libra atë shkollës. Po po zotërin falë. Dhe që kështë rrugë që radiatë me kalu kjerë. Po e di sakt, po më do këshem të... Po e që të në tretora të në regullë. Që ka mundësi. Koku që qëfar special sa okej mo bro. Hajde, hajde alim! Se kanë mena shnuk! Përshëndetje, ndërru. Përshëndetje, për heki edhe masken për shkak se nuk po mdoket vetja. Apo din, nuk është shumë etike para policisë me maske. Edhe pse qes puna e dilit, se ki po vera ta shti edhe po kom shumë alergji. Edhe prej këtyne lullave, apo kom tënë? Kjo është asu e pse për qes. Herru tira në gjithë të nej mosk barbile se zezat angre e dil. Po e sak zëtni po nuk po ta mundësiti, nuk pa tjetë, që kjo ke e vetë mja edhe deshta... Ok, që është rullar. Ok. Që ka mu i më ndimut. Do persona një tre veta kënë të parkingi me kërë që 5 më zgabova, zgabofsha, edhe kanë tentu me navra dhe më thonë, edhe kanë ikë shumë shpejt. Nuk e di, nuk di ma shumë, që 5 i kush, po. Që 5 i kush, kanë tentu me navra. Po, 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 po. Në regull ne do mere me rastin, si do të atakojmë atë, na do të mere. Në regull, dhe une nëse hasin ta ose na i sejme njerë, ju lemre juve. Shpesoj që na kështë një mua. Në regull, është në regull. Në regull, në regull. Falim dhejtë shumë për kuën. Respekte. A, mu i me vazhdu? Kalosh sa më mirë. Po i gjerë. Kalosh mirë. Kalosh mirë. Hajtë se ti të në zone. Hajtë, hajtë! Ti e polici korruptum! Pajtim? Ej! Thu jo aty në atashirojmë edhe i Boston. A... Thu jo far Bostonia, far Palacinka, Naisen. Hajde dar të e bënëm. Pa po e bënë. A ki e stage? Ska më stage, vla, se që tre saat online i me të usil. Po problem, o burë, se anijet... Po problem. Anijet edhe të një trejna, të një dubusat, të një lesh. Po, të një lesh. Ku me morë stage-in tash, hajt? Po, të rëgjinje. Rëgjinje. A gjerim? Shumë kolaj a gjerimi. Mos janë dy të punu. Zëtë një da u lodhë! Qëto Allah, lejtë. Që fetojnë. Ua shef! Ua shef! Ua shef! Ej! Wow! Wow, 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 wow! Zëtë një, zëtë një, përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje. A mund me na kryti qka? Jo. Për... A kjeti ma here që ta kryva një punë? Ja kam vim, pajtim. Petar, dhimi, petar. E mira me të mirë, kanë thonë. A mune len kjerin? Ase pe brut falimdejt shumë. Vesh pak. Ase pe falimdejt shumë bro për supportin. Falimdejt shumë man. Tëre, i kam një dy shok për shkaj për marrë të mekaniko. Që të pjubje të ne vazhdojna. A je, a me të prit qëtu? A sekunda. Po, po, po. Që të pët pres, që të pët pres. Hajde. Ase pe brut a falimdejt për supportin.
E pa ndalëshem bro, falem dhejt shumë. Shumë falem dhejt bro. Rën! Pon. Apo deli ashtë tashe si kafe? Je, yeah, po ojta zikra. I ndash me tashit një kafe dhe Halimi tuj, hajde tashe si kafe. Je, vene. Që si kafe me tashit ty një, hajde, hajde. Shpifoni dhe reshit. Pa e se vlog. A besëm bro me njerë mas donacionit lag muk put kompjuteri. Qa t'i kërkojnë falje, po... Ma vijet dhe kjerë. Hongra t'i qa. Ku... A da të marim... A ka i fëtaj qa? Po, Megja falimdejt shumë bro. Megja falimdejt zemër. Po, po, fëtaj qëto ka vjen. Megja falimdejt shumë zemër. Shumë falimdejt bro. A Megja, a Regja nuk di gjon. Thank you, brother. A besoni që qitash ti gati është më me eksplodu truni. Gati, gati, vishë edhe pak më kam jet. Rën, ku me t'keri rën. Miki o stegji, ma mërën kërën. Ju pa 500 euro të kënjëri. Që e pa këti hostegjit 5.000 euro paguva kjerën me nëzirë. E la shkrobarin, e bleva krobarin tjetër. Loj, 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 vesh të poshtim të shku. Vesh të poshtim të shku. What's up, bro? Hello? Pas ka me t'goja qelë që kuraj efcilota. Pshe le gëjën e se pa t'hem farmizën. Hey! Can you hear me? Le gojnë, ej! Ose rëtë i ati grupit kjo. Por ma? Ta është përse le gojnë se të pas kamet, su kuraj të fësilata, për të hem farmize. Po? Po. Po dhe o djemë, që si plana onë e mono kënjë live stream, hesh. Që si plana ka 6 orë me bo plani. Edhe më tha, gatë që mjemë, që gjysore. Në mështë një, në mështë një vret, mështë një vret. Pse e kam shonë? Uj! Jo, vesh tash me ta mytë një mjës tash. A e mytë? Po, mytë, a mytë, a mytë dhe që e zonë. Njërë, mështë një vret? Hajt! Au! Ova! Mos t'u i shtash, mos t'u i vis, ti hi, ti s'pak, mos t'u i. S'pak, mos t'u i. A, shkaj miza. Vet malë një mu, hajt. Au, mo, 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 mërë njena. Qaj shpak, shpak, zët njësë jem pak. Shefa, ulljolla. E, qa bone. A, është kime ty? E, ti? Ju. Veq unë e vetë jam. Ju. A, banë me boni beset shkurt. E? A, kva që knej. Hajde. Nikom. Jemi jetë papare. Pa? Edhe e kem bo një jetë. E bo në centra zekë shumë qëtash. Pa? Shë? E po ta qef. Po ta qef me një mu pak qëtu. Nikom. E qa hoj më të një mu anë? Me ardhë me neve që ty edhe me vëshgur astin. 5 minuta e ki pun. Shë, dhe më thonë, ty atë dhe më mlonë edhe më mëjtë atë i në krypë, për? Jo, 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 jo. Vesh ki me vëshgur rastin. Po, hështë e më mbo? Pa i dhe që është të diskaj, si s'po këtë zëj me folë. Se s'ban me thonë kështë. Ti për ashtë të rrushë, ja, fëtja, drejtë. Mos më asel a kolla, po drejtë, thuj. Hështë e shpë du më të marë edhe u krypë. Po, nuk është vërtetike me të morë që ashtë. Ja, bëse, vije, vije, mësta njën heq. A, të kam të sigurët? Po mëre, veq ishalla asë që nëzojnë. Për më në nëzojnë, që tash ishalla mërë zët edhe ka i zët jetë bërgë në e fusin.
Se jam tu i prit. Jo, vije, vije. Hajde, ukri pra. Ukri pra. Faleminderit shumë. I ke fitu 164 € i ke fitu më shtash. Ja, ba të pije i kafe pe mes të s'ka nevoj. Kam para. Faleminderit që më jepe 164 €. Vallone. E pa tash. Veç pak. Veç pak. Veç t'hit këshyri e kan gati flink ta. Djema. A, e keni gati flina, jo. Kret gati, kret gati. Channel switched. Për të në deshtane. Paka. Me qka mirë është e? Paj, bjeda me këgjët e sene, ku të më i kam. Ku të më i është i hunda, po këpëtan. Aha. Po më pëlqen. Më pëlqen qëta tipa. Po dhe më është i hunda dhe ka naka pak. Nërë se i mësën dësene. Jela. I mësën dësene. Jela, ja, ka hjo. Ka hjo, si është mund veç. I mësën dësene të reja, i mësën dësene të reja, nikom. Hajde prajna ku. Kjerën ma vjadhëna, pet. Gjermoni thët alles okej, okay, alles okej. Okay. Cigaren për pishe shumë mërë burë. Paj, që me bo, së më kam e tjetër. I martu ma je. Paj, jam edhe s'jam. Tu pas ka por rrethi në balë që ta thash, sa vjet i ki, ti kon 36 dhët mi pas? Jo, e pak ma e ri jam. Sa i ki? Ka 30 që e që nëjë si gjullë. 30, bo, atë stash ishtë dashtë. Amo, halo një dësh, halo një dësh e kam po. Një stinonë? Një kam 2000 i kam, anë, një që i një djollë. Vesh më sëmë thuj që... Më sëmë thuj. Gjermani i kam. I rritë zotë i arabil. Amen, inshallah. Ba, ti, që i kësën? Që është pëmshen, rogaq. Që është të e metë, s'kom su, ta është e metë rogaq. Soni kerr, soni kerr, nusës po mjep, kush? Qa me bo? Jo, pëse, koke djali mirë ti... Djali mirë sa dush, po. Rogash mo, kush jep nusë rogashit? Po, qërë ti, koke dhe njerëzit që ja jepë. E ki ti nejkon? Mëj me lëgajnë ty nej sena ju, a... E kam në farë, e kam në farë, shoko e koja më nënë... Leonardo Di Caruzzi. Leonardo Di Caruzzi. A ki telefon? E kodë, e kodë, dë që ki katë mire e go. Gjusëm italiane. A ki telefon? Po. A ki shpo asë punë si numërin? Numërin e këti Leonardo të temin. Tonin bërbatë se me ty kom punën. Jo që tonë, që temin të japim me herë. Qështë e kije? Mësë po... Mire, kam ves që të kalëzaj me numëra. Hajde. 07 1 5 4 3 8 8 4 2 Edhe herë po ta përsëres. 07 1 5 4 3 8 8 4 2 Këshyri herë. Apo më ninë. Ta sjera pak është 4-2 Ta shqy është dhëtë me bo ADD unë e këta. Enter number. Qy është dhëtë me bo ADD? Qy është dhëtë me bo mërë ADD se s'di hish? Aaaa, gabe me kom bo. Kontakt, lids. Mira, falim dhejt. Qyrën pash nëj sen 3, a nëj sen mësëm lekesh, mësëm lekesh. Po, po, gati e mëne. A, është të stigjë? Po. A i kime vejtë ato, dërë? Po, qarë pjezë, po. Mosë a ki? Po. Rëna ki licenës të armës? Po. A, më nëshme më blenjo? Më tha gati që mjem? Më tha gati që mjem? A tash do me blenjë dhe i armë? Po, dhe? Bra. A, më nëshë rënë? Po, më shumë kesh. E, sa duhet? Si njëmje në qëna, 3.000 Me 3.000
Kuku, Alem, sa buna mirësë. Qa bo? Epe sa mirë. Sa me marrën? 3000 mëni. Keep watching, brother, keep watching. Apo buam gati ka dole? Gati jem, krejt. Ngrella i ti me ecem. Okej. Okay. Gjithashtron. Apo mnin? Gati on. Ha. I që pas ka parë në kesh. E që, që s'na një drak, s'ka rrë. Se më s'o kam njën? A në shëri se ka... O po më vjen shumë kesh mi ka t'zua, bro. Se kom një paltin. Pa. Hajti neve në rrë, 500 veta që jenë të në këshyrë. E që, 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 që. Nuk muj mi ka t'zua, bro. Dhesh nëse i ka t'zën e moderatorës. Në mos, në alim e dhe këtë ishtë. Kështë atë të mi hekeq. A je të mni, mos ki i problemet e... Po, ja, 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 të të një, ja, mirë është. Apo buem gati ka dole? Gati, po vishë, o darë të shkim që me dhonej. Na është gëtëzoj me drejtuar më gjithi. He të burë. Kuku, pas ka pi që ky, pas ka pi. Qëtë, halim. Zëtni. O, fëllë, zëtni, fëllë. A të një, a këni po një farë babadimi, shko silke. Babadimi? Ku je Dardan? Që të parkingu. Që, vesh pak nga mu. Majten tja, t'kallzaj baba dimet. Vesh pak. Qa ke pije kështë të tonkë të dhejë. Vesh të qësë të rezi pak, nëll. Hajde. Uff! Që është ashtë këtilë është ti, më stanin. A, veshe, po t'ashtë lejë vërë kura të e? Jo, le ato, ha, që një satë ju prit. Që kjo është stage, ej. Ku e kini kjerën? Hajde me nere, hajde. Yes, të reportan kërë. Në të bëj gati, vëjtë që ngjerin. Qësë të manka? Mo! Qa pytja për vjani bankën a ju? O, Shqipe! Unë s'di vla asë pëse përrin... S'di asë pëse përrin asë me këshyro, bro! A një le të këshyrin? Vjedhet kur vjedhet, o përrin... A me që fetojnë? A me që? O, Dardë të ka glitch zoni, ej. Zoni të ka glitch, Dardan. Ka teleporten zoni. O, ndreqe. O, mirë shtë. Që kjo po? Po, perfekt. A mi pjesë, Dardë, a mi pjesë. Hajde. Në mos në alim të është. Ej, pos, se su mi gji, ako po të shra Black me si të kera. Pashra Alloj, ej. Ski shka. Kuku, ej! Me bismillah, heni me kom tjath, heni me kom tjath. E kom pëmajte me tjath du t'me dojnë. Ate. Ku i kemë edhe një, pojten? Ate, ja me pjesë. Rebre se mirë është? Ate, ja me pjesë një. Që ma mozga. Jam. E zhë kutja. Papi? Ajda, t'ja nisi. Apo mnin, ej! T'ja nisi, po. Vishpak! Ej, vishpak! Ej, run! Vol. Apo mnin? Edhe dy co bypasskum! Po shalon. Po shalon, po mdoket, ej! Ej, nëse t'i shka unë i t'u t'me bërës, bro, asja na i sen! T'ja nisi, t'ja nisi. Hajde, një... Hajde, bismillah. T'ja nisi, po shalon, shuj. Op, op, op. Ja kem progres. Vishpak t'a afrojnë nap. Si herën e kallu me më ka buhet. Pak ma. Ma! Nuk u zë mëna të shtu, bro. Jo, që të shtanë është di. Jo, ej, bro, ej. Jo, të që Alim s'kin shtanë shtu që shtu këtë? Ua, le s'kin shtotin! Et le s'kin shtot dresi, të punk të dresin bot, ha? Rajm. Alla zli e të burë. E, sa e rrëve që të tane, atin kështu, tana jetë është në gjithë kodin, për. Në e kodin, zë pasha shtetin e nonë, se më ka bëj bishë. Po, s'ka kod, jo, s'ka kod. DAJT! QA TU QES! Koko, dje? Një dë. Një dë tre. Shkoko në polici, shkoko në polici, kiki. Prele policin? Na e kemo staging t'u arrosh. Pa një ruje muqë, shkja koj.
Mordur ato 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 sa Hadi kodardan, hadi kodardan, hadi kodardan. Ayırdı, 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 ayırdı. Ne yapıyorsun, ayırıyorsun? Baba. Tamam, çabayın tamam, bu müdürsün. Kuk, sopalı izi yardım, beni izi. Sen tamam, hep onaysan. Ne? Çöt. Ya, ya, mustan niye hiç? Çi. Mustan niye sen? Bas, ben ne fikir aldım da ne? Ya, ya, mustan. Ali, mahrum işlaki yara kamına niye ka? Bom doğa çıkma. Oh. Kadal, kadal, kupadan zot, kupadan. Kadal. Kadal, dostej. Budu bara vasu. Pyetje, koleg, veç komandanti merr pyetje. Përshëndetje. Ashtë, aja përmenë më lanetin, aja përmenë më lanetin. Jo, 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 zgudzojm, jo, së okon me jet. A po, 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 po. Së falë ku gjeshme, ishtë nësë nga po nejti. Qa një boks mu si ninja kërnjasit. Qka jem bo, qka si jem bo, ti vetëm unë është me full qka të veti, ma shumë si të bo s'ka të rejtë. Në gjem. S'ka si pas... Qka një të bo... Në kesh për një të zoni. Prime, ha? Kesh për një të zoni? Jo, dhe trebë përshin kryu dhe. Kesh zoni. Për një që adhe na. Po për një që për një që. Mas pare o në postizhen. Apo Nina mjellim? Pyte, pyte, që ku e ki, pyte. Qësh, qësh po Nina? Ha. Wow! Një që minut marrë të unë? Jo, jo, jo. Dhe shtë më të fanë të shka, po. Ku je, ku je? Black, ku je, Black? Kërku në heq. Qësh kërku në heq? Se nuk po folë në stizhju kjo. Ostizh, folë! Jo, a? Wow! Shuj. Nuk jam të ndëgjua në asë gjë heq. Ajtë se po flasë me zotemi në vlasë, po më thuni s'po njetë. Nikoni. Ej, folja unaj fjall këtyne, kalzoje që e në regull, folja unaj fjall. Jo, në zërbëshin. Sa mu ime veç pak me shtu djene, veç sa me ndëgjue, se nuk... Veç më shëllet qatë dirë, zëtni, veç më shëllet qatë dirë pak. Tjetërën, zëtni, mësë më afro ma shumë. Jo, jo, së afro, në veç që ka shtu... Afro, të afro, veç, në hëtë apaj në tri lese këto, apaj tri... E vëllë të r Shuj, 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 lem, shuj. Nëse jetë zë shka në regullë, nëse zë shka në regullë. Po, po, mija jam, shnosh, jam veç që të... Rëg, shuj, as të zo! Lim, lim, që t'ja armen, lim, që t'ja armen. Që t'ja armen, lim. Vazhda, vazhda. Ani, guzoj, guzoj. O, qëll ma din tjetër, bro. Pre, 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 t'i kujso. Hajde ma... O, le ma mu njonën, bre! Le ma pa... Jepi, shuj dardan. Qo shuaj dardan, jema mirë. Lim! Që në procedurës i për jemi. Tuj nuk i nevoj me na vetë shumë që kem të bo. Jemi gjithsej 3 plus 1. Qo shuaj dardan, që mu shu bënej... O, jo, bëse s'mun me bënej sen, ola! A, jem bënej! Në burë. Po, vëllohaj 3 plus 1. Mos të në tëni nej sen, o? O, shu që nga hako i to. Hajde, qësh është me hako? Po, po, ajo është... Shkatje, shkatje! Shkatje të mërë nëjse një dhëmë, bro, shkatje! Pesë të mi ka morë minja sënë. Sa? 45.000. Ku, ku, 45.000? Edhe pak në dhe. Edhe pak të ju pjek pitja. Qese, erenjë nga fundit flisin të e qitë. Ku, bro? Qui, bro, se maru me të morë. O, zëtë sa forë që kja, a? Ti lojmë koret. Bravo, i kofë. Shumë mija dhe të ndrejtë. Ku, ku, shumë fort. A ti ku në kore ty? A, ba, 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 ba. Mushë gjepë në nërë. Ba, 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 s'ma në zanë, ba, mushë. Mushë, mushë! U kry, u kry, gjyshja. Qitja, qitja patentin, e, qitja patentin. Ma shpejtë dhe mune këmë shilë dira, e. Da kom dhe në nate. Ne marë në këto i runi këta personat, në kom patë. Pro të sekunda. A, ba, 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 veç qëre, këshë, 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 Ej, qysh? Edhe gjepat. Pec edhe gjepat pi mushi, ej! Mushi gjepat moz, mushi gjepat moz, mushi gjepat moz! Ka dal, ka dal, vishtu dija i ka mor krejt. Ej, e ku i ki ti këto qonten? 30.000 kom dërti. Sa? Ma qa, 30.000 kom dërti. Se sa i ki? Gati 20.000. Okej, mirë, mirë. Ej, dhët me ikë gjithë syshe, dhët me ikë gjithë syshe. Shone, shone, veshba. Dardan, hypo më kjerë, një fjollë zdu me tani zhe e në bom presion. Hajde më stanin. A shkën të jepin fjollë. A kem goti? Nikon një këtu e qepja thëmë. A kem goti? Si ka fulli? Lim, po! Si ka fulli? Qysha si më ka flasa? Jo, jo.
Qysh mër hajlo? Ka full, uvor, jo. Loj si e ka full. Aje një të mni. Hajde, hajde, hajde vëti, hajde. Hajde mëre ko, hajde, hej. Se u mëre hinë bong. Aje një të mni. Hej. Pa, pa, pa. Pa falni he burra se gjasht ashtatje një anena në jem tre. O, fal me zot jetë. Jo, s'ka lidhje. Nuk jini shka me fulgjë me hajna? Ne nuk jim hajna. Ku pishin jo ata hajna? Neve na kanë qumë i murë të pare. 1, 2, 3. 3. 3 se nuk u smuishim i bajt. Paska edhe tjerë. Paska edhe tjerë. 1, 2, 3 edhe hostegji. Ej, një gom. A ka mundësi më afru komandantin pak shtu? Pa, komandantin vjen qëta. Komandant. Qëta shko marë? Ta vjen komandant veqër pak në zonë. Në regullë. Kem lag, për ata nuk mboni, kërkujnë falje për këtë juve që pa tak. Se që bjam e pri një 2-3 minuta, se kja di problem. Nuk ka problem, shko me e qatë acint, ej! Për qatë 2-3 minuta, qatë kjerë, a mundi më më lërë dujarë? Lim, lim, për qka e thira u komandantin, lim! Se që t'mi me vesh. Edhe kena ma t'a liruar rrugën, vetëm t'im dëgjojmë një herë. Kushtet e juve, falj, kalzëm! Hostizhin qita. 2. Mos me na rrugë, se na s'kina mi gjujtë. Na thuj si jem kriminila, jem moj na thuj për si jem kriminila. Po, okej. Po, ju tezën. Zët ni, një gom këto. Që kjo është ndurë tona për momentin. Na që tash me dasht e qnukim këto. Na i kjem do regula për medal për ishtuit. Ndashit me pështu qëto. Ndash me dal që kjo gjallë për ishtuit, do të medal bashkë me neve. Na dojmë me pas një kalim të lirë për ishtuit. Me ka kopten? Po. Mrena, qytetit, nuk dojmë në rrokë. Lem të lirë, më jo rokë më në natë qyteti, jo. Jo. Lem edhe një? Po, tjetër. Tazer, tazer. A po, për përpër. Tazer, tazer, mos me përdor. Nikom, mos me në rokë më në natë qytetit. Po. Që dhe të lem njona që është pak ma, që na vynë ma shumë ti. Ka lem të lirë dojmë? Po. Edhe një që na shumë na duhet. Po. Mos me gjujt me armë gjithësysh se këta s'na gjujnë, se na si gjujmë. Me na qyt me orë, nuk isha po qef se na jem hojna për na nuk jem kriminele. Edhe mës me përdur armë kundër neve. Mës me përdur armë kundër neve. Lim, jem hojna të pësht. O, Lim, jem me qfar spajk sa s'ju vje pu. Vetëm një sekund, me sa dëgjova në këto, i lirë kushti numër një kem, ka lirë të lirë. Kushti numër 2 kem mës mi urokun qytet, edhe kushti numër 3 ke Tazer mos mi gjuhe ose me... Sakt, sakt. Këto kënë tri kushtet. Ja u ka rrbush shumë, dhe ato e keni sigurt. A e sigurt? Për me vleka? Po jes, mujnë me mush ta rrugën para se na mujnë... Që tash mujnë mja fillu këta? Mi mush blek. I kemi 15 sekunda për më fut në kjerë. Ka dal dale? Veç pak, veç pak, veç pak, më shpetoni, më shpetoni. Të me nejt me... Hostizhin po vetëm ti besede këto. Zotni 10 sekunda i kem, nuk mujmë najt ma shumë këtu. Oj, na i qesin ato vla. A ka mundësi vetëm pak kolik. 10 sekunda zotni i kipe ishti momentit. Dhe gjem. Pëll ma shpejt se nuk kem ku. Deri tash edhe na jo pritëm juve, edhe na nuk patëm ku. Prit tash vetë të besede që të punën e juve për kushtet e juve. Po na i, një gom. Une nuk është, Nigom, nuk është hera parën e që jem ka e bëj këtë sen. Une i folja sen, e ti ki 10 sekunda, 10 sekunda i ki për me tash nuk qëto. 10 sekunda i ki. E për çka të prita me ty deri tash këto. A ti kalzova regullat zëtni, une të tash. Po vetëm një sekund tash. Hajde, tash dhe më nëjë qitë spajkat. Dar, dar, kështë atë i thonë një regullat. Ja, ka të një regullat tash, hekja spojtë. Hekja spojtë. Qashtë, bëse lehë të me dollë. Teaser hekja. Hekja teaser, dardan. Hekja teaser. Hekja teaser, dardan. Pëm pa du mu kopa, vla. Hekja teaser, dardan. Ja bërë një thamë? Ej, ej. Jebo, uakobatat. Jo, së më në rokë me teaser në shnukin. Hekja teaser, du i zdojnë a spojtë, sa. Thuj. Ja, vi që dojnë pa spojtë, teaser që a përmenitë. A mujna e fulon një komandant? O, pash para kjerit që kanë qitë spojksat, para kjerit! Nuk mëni me fulon me komandant. O, që kërë e burë para kjerit spojksat? Nikom, vishë që apaj një pytje, vishë që apaj një sen. Nikom, ja, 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 ka dole. A ju thash une kalim të lirë. Qëfar kalim i lirë që kjo vishë pjoves? Qëfar kalim i lirë që kjo ku e keni rëthu rrugën me spojksa? A, ke përmen spojksat ti?
Na deshtem kalim clear, na nuk kem kamuj me kalu pik tujt. Me t'lon ty, me shtru stage me t'lon ty për me ejtë rrugës. Jo, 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 kalim i li është me dal pis tujt. Qato spajka du t'mi e krejt. Spajkat nuk, na dojmë kalim clear pis tujt. Oh, no, no, Ilbi, no. Nikomni, kur t'heken spajksat, na dalim pik tujt. E ju muni me qit spajksa rrugës tani. Prej që tu shi dojmë me dal na t'lir, dojmë me pas probleme. Për që taj kem... 3. A ti kena plecu 3 kushte? 3 kushte? Jo. Një se keni plecu. Kushtin me spajka. Kushtin me spajka se keni plecu. Është nëse o stage-in alëshon e dhe jo vazhdo një rrugë. Po na me hin kerë, na mu me hin kerë me na shnuk. Ti nuk e përmen spajka. Ja. Spajka të mund është me qit mena qytetit. A jo të regaj kushte të nesë. Po, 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 po. Në ne ke. Kalim i lirë, po pe qytuit që i bje me hyptin kerë edhe veç mu largu pe qytuit. Sakt. Shumë e vërtet, po ke gabimi i kolegëve të mi. Në regull. Të faktikisht, shumë është e vërtet ke gabimi i kolegëve të mi. Në regull jem, pa problem. Po, e dyta ke mos më të rokë në qytet. Po. A slype edhe taser. Edhe taser, sakt. Spike se nuk e ke përmenë, kështë që aje fshije tash edhe të edhe me lype mos aje nuk plëcohet. Në regull. Se ti nuk e ke përmenë. Në regull. Na dojmë kalim clear. Ju muni mi qit spajkat me njerë mas 200-300 metra, apo këpëtën? O deri aty... Tash gjithë shka është në regull, po gabimi ke ku ke. Tash përfundoj aja. Edhe unë e regullohet. A e një gosë. Në regull. Na mujna me vazhdua. Po stigi del pari. Po stigi... Halim, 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 hini pari, halim. Halim a e hyp. Po po hyp, hyp, hyp lërë. Rrë mës nga kanë qit në ikon. Lidhu, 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 lidhu. Lidhë. A zonë në shokë, po mështë ati shpojtë. A qitë njerë jo. Me së kanë shokës. Dhe shokës edhe të kanë dhujtë ma lakë, sigur. Ja, shokës ogen. Rrujë për shokës, Aulin. Nali, drita, që t'hink njëna? I kjerë i këna zonë. Ja, kem hup, ja hup. What? Oh my god, që kanë bëjë? Ja po po. Jo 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 jo. E rrugë planin. Vazhdo, vazhdo. Vazhdo se kanë far plani edhe këta. Pikën rrugë të vendit. Por e rrugë planin më mirë. E rrugë më planin lim? Apo thu. Po. E burë atë më. Po shkira bosh benzinë, bro, vesh. Bane, bane, vazhdo plan, vazhdo. Stick to the plan. Takshim çka keni planifiku. Ullim, adi se 50 njër i kim! Allah, shu shu! Unë 20.000, ti 30.000. Po, ama një 37.000 a i. E që shpëmuj me kuptu pëse që nërë në kjerët vetat? Po që jo dhe, parje. O, Allah! Ama veç përdoj me këqyrë, lim që aty patë mi. Vesh të këshujm planin që e kanë bo këta. Tani është venë më nakë. Hajde të këshujm planin. Po, bati, ove e ka bujmë sërë për qajtë të... Në, është t'ka lidi, du t'me përfundu, dhe dim që a kemë bo. Kush nga ka... Aaaaate... O, bravo. Hajde, më zani se kemë vakët. I vakët, dërdana dhe riperë me bo. E di që kemë vakët, po... Mos deli, Vishte shë që fa plani e kanë bo. Peshte. Që ko bo këtu? What the fuck? O zët? Kërë, këtë e gina Mr. Clown? E që shumë me hypë këtu, vish pa? O dhjërë, jëpë! O zët! Jëpë, jëpë. Ej, para menunit të shinarë dhe ishtu, ej! Ja, të shinarë dhe ishtu e shumë fort. Përshëndet i djema. Pa më duke që pas ka metë pa naftë. Aqë në vitë. Të kemë gatë. Nash, dhe me këqy me kry planin dhe në fundë. Mështë në gatë, dhe është aferë. Kanë me lypë që atë kjerë në të stëpë. Besa, uja, lujna këtë qoferin a lypë, që do ma mirë. Kur se pas këmë di që është që kjo ej. Kur se pas këmë di që është që kjo senë që tua. Jo, jo. Po, lekë.
Lenës të merë në kjerë nga vetë. Jo, jo. Të mërë jo. A të një milion që të juve, apo? Po, po, është për janë një. Po, ti më në shumë. Po, këta të merë në kjerë nga vetë. A Black jeshtë e vëzit to? Nëllë, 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 nëllë. Qërë, qërë, lo, kjerën në një gjatë. E tash? Qërë, kjerën. Qërë, mërë shparës! Ha, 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 zët i madhë. Kuku, më në pa një eksparsen, i shkona. Ishte, ke masken? O, që ta bre në pjane, bre vlazen. Ek një masken? Që ta bre në pjane, bre, ej! Rune në për qëtet, edhe hile. Jo, s'ka në qka di këta. Halima, e kemi vësot e shë? Jo, të vëllak e më kanë. Ta dini që jem të bu kontrol në përket, në përket e di. Uuu, dar du të më shku mi shpëllo, da. E di, du të më shku mi shpëllo. Që ta bre në pjane, bre. Muzike, na mund është me në nalin dhe rumë. Nale ty. Së më banë mu. Ka që penari këta? Që si pjane, kur keni vla, që kjo lypet. Ja. Që kjo lypet. ej, Nikoni. Une... Së di. Rënë po mdoke të kemi edhe Nikot. Po ajnë? Po valojnë. Pa e ki një atë? Security ID card po më lexon edhe malicios, shko kësë sartë. Po njerë që vjedhe bravo pak, anë njerë. Ja, ja, sonte më nuk e vjedhim. Ja, ja, ja. Jo, mëre, ati shka plani është nesër. Pa nesër. Së po di cilin me bo për nesër tash. Falla, shumës. Shumë për të shkua. Seriozisht, që shtu i ka lezet kjo loj, kur të bëni që si plane. Plane të roleplay, normal, kuptohet ajo. Motorgji, largo, motorgji. Lim, a din sa vete e kam pasit plan? Motorgji, largo, motorgji. Lim! Ndoju motorgji se dyshojnë, motorgji. O motorgji! Ej, për një me shumë e pas kanë këqyra. Djema falim dhejt, shumë, shumë falim dhejt, respekte. Po avullim total. Hajde, hajde s'ka dhe. GG, ej. Nesër, mas nesëri kanë me konë dy plane. Kjo konë shumë i mirë të kokonë, bjo kalëzaj drejt. Amu mas nesëri, mas nesëri kanë me konë një... Subhanallah. Keni me kje shumë e qatë sen, vizdine. E ka po Black jalim? O që ta gjujnë ej. Black e ekipo një plan, vish më së falë, më së përmen kur gjo. Kur gjo, jo. Kur të nalim streamin të kalzojmë. Ki mu dhi, bro. E sa tre, ja? Oh, ki mu tranu, bro, krejt. Amin. Oh, Albin, falim dhejt për 1500 eliksira, bro. Shumë falim dhejt, zemër. Jema dhe krejt ju qeni në YouTube, nuk e di sa veta e ni. Feta, GG, bro. Oshtë konë shumë mirë, shumë mirë konë. Shumë falim dhejt brud për 1500 eliksira, bro. Falim dhejt shumë. Djema nëse do një dhe vajza me hinë këtë server me lujt, e keni frantikteam.gg. Pra ata që dojnë me hinë me lujt këtu. Këtu ka veç roleplay. Nëse që ishit këtë. Shkumish për lakë, nëse. Po, po, ishim shkumish për lakë atë dole. Mos në qëka policia se... Mos në qëk nëjë se qdo kërë kanë menoh, lej. Lim, a ka mundësi me dole pej... A ka mundësi... Jo! Jo, jo! Vish del... Jo, këtu, jo, Lim! Vish del, vish del një sekund, del, vish del një sekund, abën! Dolla, dolla! Unë e këtë thëm një herë dolla, s'ka nevoj me tonë një qinë herë o burë! E ke nalë, e ke nalë, e ke nalë! E ke mosë, e ke mosë, këse i të qërë atë! E burë, po du më botë të abën! Yes, let's go! Ja bro, bon, kënë e kësha bu pak ma zërme vje, se kjo është... Vishë aki këtë, to, sa din kush dënë e jodhe? Ja, nuk është që është ollaj. Jo, do është... Vishë aki këtë ka kërë, se edhe... Beba ta vje, vishë ka me brejke? Po, valla, gjithë ka pëjtë. Qërë djema, pra ata që dojnë në hi me lujt, që ku e kini linkin, e klikoni qëto, edhe për mesit i linkut, ju merë në pyjtje dikush, në qovë se i plëcëni kushtet, atëherë ju lojnë me lujt, në qovë se nuk i plëcëni, a mo qëtu e kini këto? Ben falim di, për 25, 30 fila.
Amos seriozisht edhe u gëzova, ju faleminderit shumë krejt, do më thonë për juve. Se diku 1000 veta e kam kthyer çat të vjedhje. Shumë faleminderit. Ju kem hub valla rast. Ju kem rajt, ju kem rajt, ju kem rajt. Ju kem rajt. Black jom nxej me Black Kerrin si tonin. Still gara. O, jo, s'ka, jo. S'ka kerr mat mirë, hesh, harro. Najne, bite, bite, bite. O, zot. Le me sungut fërë. Policia? Jo, jo. Ja. Policia jo, dhe sa veta jem, a jem tre. Tre jem, mirësht, mirësht, më stanin, se nuk uzojnë asme nga bo kështo. E dhe shumë lana se din këtu në tërbile. Po, pa qëtë, ja, s'kuzoj me vëzitu nëse kem shoferin adekuat për këto punë. E kem Halimin, do më thonë. Bërë të pazova, kjerë, dhe që kjerë e du të këndinë? Po, ola. Po, pojtë, në të. Amidar të shpëlloj? Mos dili, hiq mos dili bi kjerë. Amidar të të shpëlloj, pse me t'i ep? Po, se unë e kom shumicën. A, dhe, a po mi ep mu se unë e kom pakicën. Unë i tha mos dil, ky del. Hajde se va bita. Hajde, hajde, a ka mundësi me ndryshu qatë zonë? Veç vazhdojnë, veç vazhdojnë, po së tash. Hajde me neve shtu ej. Hajde, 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 rëndi vati. Po është më neve? Së stë, të në. Da zonë një, kolegë. Ja, së përdoj zesh. A po më një mirë së tash? Tërdan? Po, po, perfekt kje. Ej, 19.000 pata, 14.200 ka jep. Perfekt. Perfekt, mi është. Përqindja të koka shumë e modhe, më duke. Përqindja të koka shumë e modhe, a? Pa e mora, ishva? Ti i ki morë rënë 20.000 dikun. 23.000. A një bol pas ke morë burë? Sa të njërë dhe vika i këtë? Sa të njërë dhe vika i këtë? Sa? Qështë e blek? Një dhejtë që. Jo, hiqë mësja unin që ta shti, edhe pasull bashk me atë dhejtë që. Sa i këtë arti logaritë të pjesin për 4 a 5? Po që, 24, 25, ta mon. 14.000. 14.000 mjep, jam o kesh i kom pasur 2.000. 14.200 mjep ka jep. Edhe ty 23.000. 30 e diska mine i kef, kesh i kom 14.000. 37.000 bro. 37.000 ka 7.000 ka të gjithë. Bolla pas ka jep. 5 veta kemi morë pjesën këtë asinë e vjedhje. 7.500. Në ti reziku aty 30.000. Ja, tja e me gjerat bot dhe e bujna. Sens ki reziku, kur ti ki planet bro, gjithë mund funksionojnë. Po pojta, po është më ka që një banë më dorët. Nje, pojti në këmë patë të e muzikë. Mi është konë limë në aqë, mi është konë limë në aqë, mi është ti paret, se mujnë me në nëllë. Edhe me në vetë ka i keni mërë këtë para, po këpëtën. I ki këllin mani, bro. A kush, a kush o të e muzikë kjerë në vla? Pojtë, po që më në genë në, po të. Ska lije dhe... Uuu, që o bo më në? Se? Uku, darda e ngrini ti. Ish pak? Ka po bre? Po jelim ti? N'kjerë. A jetë u vëzita? Po. Nuk angrit ishka. Nare, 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 sonet nare dhe i në kote. Mos ki lag lim? I pak lag. Jo. Po i një është tash, unë jem nalë krejt. Jo, nare, i në kote. Hajde mirësht, hajde, cëtë, mirësht. Hajde përvojsh tash? Mirësht. Patem disa probleme. E ka qitë piloje? Po po më ka qitë. Kone ka qitë piloje? Halimi. Halimi na, Halimi pas ka pas lakal. Për nësë marrë këtë na, kështë një në kesh, ose jërë me do një dëtë. Pa të takojmë dhe kontaktit.
Po më jemër. Çu, kush është këy? Kush është këy? Da, këtu kot. Po. Tan parking. A ke motorin? Po. Hajde te kjo garazha nalt. A din? Për mi von kryesorën, mall, më fal çështë. Hajde te bëjmë. Kasopi vjen për njëri. 7500, kam dokat. Kam vend parking. 7500. Po kanë prish. Këtu e zi. E zi pra atë. Aq të dëni më mblo në lesha. Po valla edhe në mene pata, pa shat lumin Allah, thash po ky kur të kthehet, ky që aty ka mu kthuja, bëdin. Aro, ok, do të kthuja. Jo, ma që pasë se zbësojnë. Jo, bro, se s'ki qa si ishtë, s'ta ka mbojnë pan të hisë, ata se dikë bëjmë pan hisë në. Jo, a dini që është esenca, a që është esenca. Për dhe i so, policia nuk të kanë zonë, kjerin mund është me thonë ma ka vjetë dikush. Se e ka bënë rënë. Wow, kuku bre. Në pak sekunda aty jam. Rënë, nervat mi iqe. Me duone. Ua me që shlaj, po vlo. O kam bojnë vesh. E mërë lo, ta unë kësha zemrën. Qu, posh, qu, o të vroj, pasha një Allah të vroj. Qu dhe pikirit. Qu se mlujte. Kuku ej. Ku jeni djem? Qa të këtë jam? A pjesh, nal. Të të djalimi. Ke kam lu njeri, Allah. Shdrip, rën. Epe, mërbora. Shdrip. Epo, jem shdrip. Shdrip, ha. Ku e dardoni? Qe posh. Rukës mas. Këtë o mra. E që jem t'i blesht të doksi. Që e ka të një me hongë, rej? Shef Aullove? Një pjepën. Që e ka të një me hongë, Lim? Një pjepën. Në Lim, shpek që a ka këj këtu? Këj paska që ka të dush tazë i paska, e mujmë që të pëstën. Kompir me lesh, a ka? Kompir me lesh, ka! Po tut na me murti ato se anë dhe leshin. Ma mirë li. Kush të e vuzit, posh një Allah! Alimi. Qu për burdel, qu del burdel ma kjerën tem të vëzit june? Jo, Allah. A, ku dojra ma shkuj tash? Tash qëna ti dojmë pare, ti shtim bon këdhe... A ma, aty njeve na vyn... Bonk me shku... A shkuj në bonk në qitë për jemëm? Ja, ja. A të t'isht një në dartë kja është tëtë? E dhe këtoj në. Në më i mu dartë këtë, tja e bitë shkepë, tja e bitë shkepë e këtë. O, së mu i mi t'jepë t'ju bro, se s'din mi dati. Kë s'din mi dati? Në më ti mu t'kallëzoj. Qe, hajtë. Në në së market, halim, halim. Këta mas. Mire, mire. Në në së. E shtë që një ka të qenë? Jo, shqyqyr, ha, hajde këtë me e kaj. Shqyqyr Allah. 14.000 t'je apa. Lim, që bikirët, Lim? Ina bank? Ina o dirë shtot? Që me e kirët, që me e pare. Hajde, ma pëtëm kesha me bank? Bank. Që me mu, 7500. 27. Hajde në të orte, pakin, bërë. Ta, shtat, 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 shtat. Da që gjenin? 1.45. Dhe ka 7.400? Dojro, pojt që gjenin? Pojt. Mlek, që gjenin, mlek. 1.48. Pojt që gjenin? Ka bët difën. Okej, vazhdoj me hun. Pa mirë sot. Mirë, hajde mirë me dhe shkojnë edhe pojt. Pojt e ka 2.07 pojt, ja. Një njerë, se ta njerë, se në mësë pishkru në kuj tjetër, më. Në mbo njerë. Nëse a paske quna i kuj? Jo, sa qua kuj. Bo, ti se koptuve e furën dhe. Jo, dhe se koptuve, më. Lese, gjera unë pak, kje përnejtë. Dardan qitë, qitë, dardan qitë, pse? Pse ka qëpe? Kushtë qyshe dhe, din. Allah, ilëm qënë ka bon, ka si të pak, nalu, vizë dhe shë. Qa kime palin të? Qyt lep për mushën kër për shë thot! Nesër ke më ardha pet!
Nesë ke marrë ma pen. Fara një në fara të buta. Nizet mirë olim. Ron? Ka dalë vizdi shka? A... Qka o kjo? Jo, që motor jam. Jo, ka dalë, ka dalë, më të të mshelli kirin. E mshella, mos të mdel për kirin. A, din sa e ku mbleju në qatë kod? Jo, atë ronë në shokë, më mori për kjetë. Veç pak, veç pak. Pëndesh, kujdes. Au, ka ka prish këtë. Rone, din se e ku mbli ato? Kodin? Rë. O, Rone, a je kam nin, a se kam nin? Po, t'nin, vëllohet e mirë. A, din se e ku mbli 20.000 kodin? O, së është ka kërë. Parë! Te ja ki përna në kodin. Ta është kalzajnë ty jam nin, kjo jasë mnin, pret. O, zëtni. Ma bre, më se bani më ta është. A je kam nin? O, veshtin e nga rosh, da të ndrejqet. Dardan. Lebra ata... 20.000 euro e ku mblje kodin ej! Ani bro, nosht, jep. Kodin mërja? Që policia, që policia? Orran, hajde fallo vla. S'kam me vjedhë më ata kjerë, dhe pëse shumë bukore kanë menu, po më ata kjerë më... Se vjedhin, kanë marrë tash kështu. O vla, ej! Kodin mërja? Kodin? Po që shëkja i din? Pajt, shëkja i din? Po t'lot, t'lotë më pajt, na? Valoj, t'lotë më pajt, po t'i kërka. Ej, kërë Ja, pishtynja. Jo, një dash me ta shiit ta shes. Jo, mu sa nësë të në vijit, e nga më të fejqin. Qore e ki? Gëllshtoqin. Gëllshtoqin kia? Pa i vish fellet e ti sa gëllshtoqin kushtën? Po të bukur e ka që gëllshtoqin shes, pe të oshke? Të më kërë kur do. Ti po fërtja kom në leqë. Bukur e laj paske. Sa e shetë që të gëllshtoqin? A, fartë se këte kamerë në. 80.000 e kom blejen. Qovë se ma shetë 20.000 ta blej fill. Sa? 20.000 80.000 e kom bleja, 20.000 e kom shtim tanket e ram. A, ma të leju, ma. Dash me ta bleje 20.000 me njerë e bej. Pse? Kojt, ku e gjerin? Parë, shtatë që kjo. Ja, së më përqe. Ku e gjerin? A, një gjithë. Do, jam parë të cu me dëmë, bro, po ma mirë është që të njerit 20.000. Sa si kjero, sa si kjero pishmën. Sa hitë? A e ashtu i me që ato kur dush? Dhe bërë do njerë pojtë? Ka 15.000 euro. One e zdi mu ka pjek me ble... Mu ka pjek me ble... Qëko e di vre pojta, do e halim? 1.70 më doket. O, kry vesh merri 15.000 euro. Ta shi me këshu, pe, mësungot, mësungot. Unë i ka, hajde. Dardan e cnikor? Me kon. O, i dën, qëko. A, nuk di vëlloj, sa që provojmë. 1.70, e sigur. Qëko merri pare, qëto pëtë presëm, hajde. Ja, qëko në 1.70. A të rëdhen pare, ti? Po hajtë se e dija, bro, ashtu imi ka autostrada. Mëse pra kje se i rëzik shë mjeti. A me boj gore me tomër, po më kalon, bre? Shui, shui, të rëdhen se dhe mja ko 15.000 euro me borëm. Kësha shë të më bon lagë, të më këqitën. Po veç drejt, të këqitë, të bon lagë, se s'ka frej ma drëm. Po veç këtë hejë si shpejt të më këqitë. Shko, merri 15.000 edhe po dolim të ura. U dushti në autoban dikun se qenina është pak ma drejt. O, s'moj edhe se më ba lagë, më shenë nërë tëk, po t'i graj shpejt. Ani... Kumja fshi. What the fuck? Qatja, a ju pëlqen kjerri... Dalë për t'atja vilë që a dalë për t'atja. Jo, heret është, heret është. A dhe t'ja për t'i qka e i? Dardan, qysh me qit... Jo, Dardan, më s'del, më s'del! Pse? Së më me t'ajep. A ka kështë një një pasë e bollim, a ditë kontë ti. Niko, mi që s'kon, një sekund. A dini që e kom edhe një kod, dej, a dini që e kom edhe një kod? A një shpejnë kërë. Qish? Nuk bën. Pak, bro. Jo mërë se nga vyjnë njësër kë. Spot një. Njësë, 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 n Mom, bro, please. Qabo. Qabo. A ti po më shkruun që e kom pës e paskom. Nuk kemi bank. Pojt, hajde, pojt. Unë dzeva me blje sultoni, nuk ko kush që ma ek pimen, veç tash.
Jo, jo, tarë, jo, pasha Allah. Opaj tim, hec me neve se na lujte, pasha Allah. Opaj tim! Shumë... Hyp more! O, du me nëzirë pulle, kajt me rojë, du me... Le, le pajtishin, le pasha një Allah, le, le. Dhe me përshëndesën në ika. Ha ha, i mërë e pare të ika. Ha ha, ku është jetë ti jo? Po, 7400. U kry, u kry, u kry, u kry pajtish. U kry, shihemi kismet, shihemi kismet. Black, Black i kje Black. Qfar kjeri me ble? Po jo, bre më se... Jo, ta... Po qfare me ble, po thëm. A më një mutit të blenë në një fëgati. Qka? Dardan, kur të shkruj që ta është në team speak, vish ledzo. Vish ledzo. Okej. Okej. Kjo është që nga baba. Sultani edhe mu po pëlqen shumë. Qati po vjen shumë kesh, po po piti shka. Dim. Të shkruva. Hajde. Aha. Për që ta këm? Veç mërë burë, kem pucit fuqeshëm. Ajo, vjetëm një market vogël që me sultan të këshirë që përbën. Ha? Paj, s'ka lidhe, bro. Një mërë do në minëse. Pse? Paj, me bo në anë zonë... 1000 euro është dënimi. Pa, pa. Pa, shas zote 1000 euro dënimi, 1000-2000 është. Kush përbën? Pa, që është dënimi me vjetë ato, marketin. A, ne hajtë shku në qu. Veç, po kom qef me në njek njerë me që ato qim, që shpo shkan. Ta pifësha Golden Eagle-in. Shem u shtagje. Në kona i rëbë mo, të këshyrë tash, përpresim. Keni qefë veç aksione, me di që keni qefë veç aksione, po... Nuk është mirë ashtu. Do të aksionet mi bo me plan. Jo veç mu rrasë ndo, klëk edhe me metë ndo. Ashtu s... Ashtu Gjermoni thët, kajnë lezet. E ka kopten? Probarin e kom. Me të që i sa kështë është kjo shpi për blje për burës. Ma asap kem e blje shpi. O, Dardan. O, Rosh. Oj, drit. Oj, he. Oj, shpirët. Qa të thashën e ty ma herët? Gje veç përdu me këshu, veç përdu me këshu sa kështë është kjo shpi tash. Këto! Dhe njësht pak. Kjo shpi të ko halo në qira. A, po e ditë cëllë është kjo. Kjo është ajo që e kem posë. Aha. Po se pas ka shmimin këtu ish. Se ko atje do të me full me shitësin. Edhe... E ka vecin. Unë e ditë cëllë në shpi me ble, po të kaldoj më sanej. Hajde. Është super beauty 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 fiu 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 fiu. Bea u ti fule po mendon. Bea ti fule, bea ti fule. E kapi me vëzit kjerën. Edhe 5 minuta aqë e kom dit lindjen, edhe 4, se ki edhe 5. 3, 2, 1, edhe 4 minuta! Dardi ki borenet po këshu shpi. Jo bro, po problemin e kem vishtë një problem. Se na duhet senet që i kem i shti dikun. Se kështu vishka nga hupin. Lim, qëm dhe imbong? Qëm dhe imbong, Lim? Prec se që policia për para, së të zemi të fi. Jo, përdojme ditë sa jënë të fort policia me sultan. E, ka kuptani? Që të kam drejt me hjedhën të kuqen. A një jetës? Edhe shtu kom drejt me hi. Aha. Edhe. Mirë. Ata, përshme në jetë. Vishpak, dim bok. Po, le e bre burë.
Shtu s'kom drejt, ish me hi. I kom edhe do par. Hin, hin, brebur, hin, si se duna këshu, hin. Ok, e tham kujt në kuj. Mu, kam dhajm kujt shumë, s'ta kësha ka njës. Pa më ullo. Ku shesh kjo? Nalu s'tu, nalu, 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 nalu. Rrim, rrim, se ta mon me eftyrën. Rrim, rrim me kjerë. Nani. Ava, va, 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 hej! Vol. Ku je hebur? A, e s'nuk po. E s'nuk em. Halal. Faleminderit, atë pëlqej? Po, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Digom. A, e diska t'mora? Unë nuk të dua me. Veç pak se mu qërgje me. Iki. Qa pas ka këtë bre, opa, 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 opa. Nuk me do? Veç pak, mos këshërën gjepe këtë uj. Aj, mashallah, po, mashallah. Kjeri mire. Ja mirët me i ladë. E kom pos, e kom pos një S500. E pa da blet 220.000. Pa i qka është diqyush. Nuk e cke ma shumë se 100. 100 e diqka në orë, nuk e cke ma shumë. E kë? Kush mos ka pas po hojnë i ladë avër, na ja kem po. Fëllok. Nga të 400 ve. Katë, katë, a, bon me ta provu pak? Valla, ja. Vesh, një krug i ki 200 euro. Jo, bëse për 200 euro, si alë shrej kje rrgullën e këto e loj për 20.000 euro. 400 euro, ja, pak t'i shoku tënë, vesh një krug me balon. Hajt, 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 hybi, vesh jam shrej gepeke në kësë sene. Hajt, hajt, vartë. Hajt, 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 O zët, o zët që shpo një ka kjerë, ej. Amo, të kanë nërmat një ashtë të urna që ka. E pas ke vro pak të dira, bre? Ja, la e vrove ti që u ungjën të. Po që është në dherën nuk u ungja? Po e që i le dherën. E për t'lasë, të ishë mëse për t'lasë. Jesë më thajë më se përbjasnë. Pa hajtë se s'ko gollë, se se këna këshyru për pak. Ko gollim! Shën qëta që përna një këna, po me ditë? Sa e ki blirë qëto? 320.000 kokra. A njeve? 320.000! Po edhe full tuning atë 100.000 më ka bo. Ja nga atë po 100.000 në fakt. Ma dardar, ma më sik shpet, më sik shpet! Kukullim! I mina? Hajde! Më cëtë të tash, më cëtë të tash. Jo shumë, më sna ik shumë, më sna ik shumë. Veste të staj pak! Më sna ik shumë! A, që s'ka që me bërëm të? Hajde, hajde! Hajde, hajde! Ku saj mirë! Së kom pëlqen që i që kje zastav që të bëna si dhe për. A su pa frosha? Jemi, është jemi. Halim, vish me... Lësho ma rrugën, Halim! Ma se mdel për para! O, zët, qka të koj mirë, ej! A, po da shka me punu shumë, bre, a koj, Shabelen. Urime ditlindja rrush! Urime, o, rrullak! Urime ditlindja rrush, i bafsh edhe 100. Malë i Gjermonisa, pashem. Arbënër, urime! Be po t'bëjnë zët, mo ti nuk t'ok jam hëp që si kërri! A po jetë? Jetë sa? Mira. Pa jesh kudar dhe cëmë jesh këtë. O! O! O në zërëm dikush për kërri, bre! Qëtë? O në zërëm dikush për kërri, bre! Ma zalim. Ajo, ishë parë? O, pështova! Hajde, hajde mi! Hajdini, hajdini! Te burgi. O më pas ka hi, o më pas ka shpërtuj guma. Hajde këshyre këtu që më pas ka hi, vesh këshyre. Qyre të guma e po. Eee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 e
këtë shokën e ka dere per kita gjithë me veti. Qe, qe, qe. Kish pas qef një shok jemi me vozita i lejot. Ja, la, ja, vesh ty, t'lash me vozit që kam që shok. Faliminis. Faliminis. Jo, jo, nuk e përplasim. O vish lema, vish edhe her me vozit. Kuku, zat, saj bukur, zat. Po mujt një bleda është apo jo? O, o, rën, nuk pas ka kermat mirë, rën, hish! O, bre, burë, që ne, mështu e pasu në kësha bleda. A, va, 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 o, rën, bre, një gëm? A,
Kjo po t'knesh ka me vuzit. Do dhe lakë. Doj që ka tofel bruda. Ale më në cajtung, vëndi doj që zakte një ma shtatë zinë u shpacirëm. Po, qashtë është? Ja, Merkel. Qashtë ka thonë mama Merkel. Mama Merkel. Po. Ishtë libe mama Merkel. Viza, kajne viza. Kosovo. Viza, mama Merkel gjibë, naj naj. A, Kosovo, Kosovo. Merkel, viza, mije. Veç pa ka të thire Merkel. Hajde thire Merkel, kim pak. E ta thire Merkel. Hyp gjerë ti në shëkirin, se nuk e ypej. E kam shoqet mirë. A, se qilë telefoni veç pak. Gjanor, atë! Merkel! Was geht, Alter? Alter? Alter, ja. Entschuldigung, nicht Alter, was geht die Dame? Es tut mir ja. Pure. Alles gut? Schui! Alles gut? Ja, ich hab hier ein paar Freunde. Und am Eifjord. Am Eifjord. Ich hab hier ein paar Freunde. Boah, Schui, Schui, sie haben das anrecht, Wiesen, Schui, im Schilde gut. I love Germany, Kosovo. Schau mal, ich hab hier ein paar Freunde. Ja, Schui, Schui! Ich hab aufgefragt, aber ich hab hier ein paar Freunde. Vier Stück sind das, die wollen Visa haben. Ich packe Visa auch. Visa für Deutschland. Ja, Visa für Deutschland. Wie heißt du? Padro. Hure. Padro. Hure. Andre, du im Auto? Nein. Visa nein. Mir. Ich. Deutschland. Vier Leute kriegen Visa. Im Auto. Vier Leute hier. Mit Lada. Halim Emnin. Halim Kuzhi. Lazë, nuk bom vizat. Mustafa. Qysh ke? Halim Mustafa. Halim Mustafa... Only... Vesh dyja? Vesh Halimi caj tjetër është në Gjermani. Amaj minut. Mama Merkel, hier. Mama Merkel, rrede mit Padro. Padro Husa, ich glaub. Falit fjall mira. Ho, fall, mos dështë. Fall me to. Ferrum, telefon. O, moj! Se e pata telefonin... O, se rekandush, veç të rekandush. Se ko, se rambullat. Merkel, halo, viget. Ish bin ja, Padro. Ish bin viza. Kalim, që e ka të në tjallim nëjësen? Viza, Deutschland, hojte... Heute mit meinen Freunden. Schau kamieren. Schon Interfon. Schubre, mas mbani kohre. Merkel, qysh kthehet knien alim, kamera. Me rrot mau. Shama Merkel, wir sind da. Ja. Jo, knien akon. Kaon, facecam kështu. Ja. Hallo, mama. Na, çfarë? Oma, shau di. Ja, hier Merkel. Ich will Deutschland heute Aeroplan Pristina na Deutschland. Arbeiten Baustella. Das ist meine Kollega. Hatte pak dich nena. Hello. Merkel. Bënjeni me dur. Bënjeni me dur krejt. Wait. Shikon apo. Hajde, bënjeni me dur krejt. Merkel. Halim. Ja vone kore. Merkel, ein Moment bitte. Hallo. Wo bist du? Hallo. Hallo, grüß Merkel. Hallo. Merkel. Tschüss, wir sehen uns. Shpeta Deutschland. Merkel më poq. Hajde toka i kis. Kis. Shpeta. E dhe bol tashti me atëfar, qush me nojto, ej. Bëdam. Ja, mërë djem. Na bot kahre. A pe pini ka i sëk. Hajde, shkojmë të pim ka i sëk, ti bojmë për e viza. Po, shdëpe kjerë, hajde shtë. Hajde të pim që të i sëk, së skolja zërë. Hajde, bro, burë me e kjerë. A bon kësi rib, zërra? Ej, a gjemanishtja ish perfekta? Qo bo? Qo bo? Qo bo? Merkelka. Qo bo mre? Po Merkelka erdhë unq. Po, hongra pasull, pore. Masë që në mërë të stesh, hongra pasull, se kesh pak. A je interesu me ndru me lotë, shtu? Jo bë që fati se kam një lotë vetë. Kam edhe i lot vet pasha zërë. O, s'ma jepin mu vizën. Gjermanishtën e dim, aden. Deshe, fotja edhe i qelë gjëtë, hajt. Gjermanishtën e dim, perfekt. Qërski, hajt që nge pek kje dikun. Vas gjet, majne... A, no, ja. Praune. Jo, ha. E, da shukë nejt. I gjet. Pine, kajt sak mëre, hej.
E unë e pivan jo, aja ka ndresë ato ose ka ndresë, ti qështë po mujnë me pobre? Skem, qështë të dojnë. Sko më lejt një... Lema mu se kom unë. Po, lema ta voziti, bre. Piti, paska kërë. Pa ketë kërë, bo. Hajde le milke. Mrapa të kojë mje, mjaftushëm është. Mrapa me punë. Ecim, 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 jo, ecim. Hajde, ej, Merkel! Zere Aldin, zere Aldin. Je me shfalë tje. Hajde t'ju qaj ku ju mora. Ku ku këshirë e Mercedesit? Valla Lim, nuk pas ku më po kjerë ma t'bukër edhe ma t'furë përse dhe. Jo, ale o dësë ki posta, po dhe. Unë e për vitë ju, edhe mi post po e qëta shë kësha blejë fillë qëta. Po te blejë unë e të do që po du, e shë e që o gjerë. Kësë të ka normal mëre. E keni rrypat? O, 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 si kam alloj, si pat pasaj. Zoti kof me ty të ti kja me ti! O, mëre, i mos t'vi me t'jenja. Mom, mos t'vi me t'jenja. O, haj me den, haj! Zoti kof me ty e si me. Zoti runa. Ape ku? Mi e ka shkam poshtë tërdana? Po. Wow, jam hi first person. Këqet më herët se s'ta kopër. Këqet se ke, nuk e kopë me të këqet më mirë. U ta kom bërës me ta nërejsh, për. Ku i e të rëdan qash? Te vitë të nërejsh kjerën, këtu te... Te? Te s'po di shumë të kalëzumë bërë, s'po di. Te policia, ku është aje qilëci. O, zë qëfar kjerë, u, a jem ke vëzis për i me, shka ka bëhet të vla. Merkel. E, Merkel, jesë në Ramoni. E, Genti, das ist nix normal, bruda. Mm-mm. Zita. A pa të pëlqen? Allah, Leoqke. Ti kur ti kishë senet, më nësh me vlejën dash. So e shet i këto? Aj, një herë së përbojnë Allah, këtë punë se ljarë gje. Pse po të u ljarë? Ja, ljarë. Po silësh me zastavë, normal që je ljarë, babësh. Ta që silën me kjerët kësia, jenë të menu marer. Një 100.000 e këm lishtë, o? Je, di se dhe vetë, këm lishtë zastavë, këm bo kështë. Jo, që pak një 100.000 dhe që... Jo, që një 100.000 dhe që... Pe di? Jo, vlerë ko ma shumë, dhe ka kryp në këm loja. Valla, po, më do këtë pa. Sa në te ka kryp një këpun shumë të mëllë? Je, di, që atë kesh? Alim, që kjo të këqyrë me ma gjithë një nusë, Alim. Kosh marë? Që është kjo? E kam në farë shoku Leonardo Di Caruzzi, ko e me një qëtë një. A e një vemë një shoko? A dënë me këqyrë dhe për ty? Valla, valla, është për ty që për qyrë, se... Se si e interesu në peqati me gjithë, a? Peqati, nuk kam... Kur gjohë e qëtë pira? Hajdo, kry. Limajte për të parkingi. Oh shit. Black, a jeti që kjo Black? Po, nuk. Qka i bjen Verdinst? Qka mosht Verdinst? Verdinest, Verdinst. Ferdinst, kjo i bjen Emeritan. Filen dank. Ferdinst, i bjen Emeritan. Emeritan. Qa ku? Danke shën, ish Meritan. Danke. Jo, ishë e gollë. Ej! Falem derit, kjerë ishte shumë i bukur, respekte. Black, a jeti Black? Do të gjohemi apet. Po, mare. Ja, hlo, Black. Gjohë, kësaj dhe jetë. Ajde, shijem kismet, prit se erda, ku Black i? Po, cilë shka cilë në Black, Black, apo ne aqet? E ku më Black i? A, shkë me jaknit bërë dhej. Kjerë. Valla style ko, ha? Black, apo ne aqet kjerim Black? Uuu, është e kërkum. A i netë një vesha vesho në jëmë të një qëtë mëzikë? Jo, në jo. Hajde, atë e përshkojmë për jetim në rëkjetin. Black apë në e shetë kirin? O, është e kërkum. Po, vesh dhëtë me asë, dhëtë me marë për impoundet. Au, një impoundet kia?
Ai, aty po thet. Fuck. Op, po u thuj, u thuj. Kush o kë? A vjen? A je për Igor? Hajde. Seriozisht e kam? Vesh ka zëku. Për me 5000 euro. Na. No, ja, 5000 euro pak si shok. Hajde me 4000. Hajde. Hajde, lem ku po dën. Ku dën kë? Ka po dën. Prishtinë Dubrava, e interesum. Tiron, Prishtinë, Prishtinë, Tiron. Për një me? A kthejemi që të mas edhe jetë të ndrejna. Ka vizë për mu. Okej. E, karo është da tjetë alta? Dhe spitali. Limo, po më në nëzonë policia në shnukim, vishë për të kalëzaj. E shnukim në shoferën? Dhe karo është da tjetë alta. Allah i le djema. Dhe i nalë da tjetë krejta? Po, dhe i karo. Jo, jo. Që sajëm, jo. Hajt dhe i të spitali. A, bravo, Ale. Dove? Qua? Lim? Lim! Kuku! Kuku për para unis? Për para unis, të tërda, baba. Dhe të barroni. Dhe ku i them u shty? Dhe të shvidore. Ish. Qa nga ndo dhe rën? Ti qa probleme. Ha. Ti darti se ka bo full tune që t'gjareq. Bravo. Full tune e kum bo. A mësë ja ki ndrubi që një rrë. Full tune e kum bo, o shef. Moj, mësë ta. A i edhe për një. Moj. Hajde dhe një. Kësh more. Dej ku? Dej se t'i pusht. Ku që t'i pusht? Hajde, dej ku keme. Një, dë, tre. Kërë, sa për kora anis. Kuk, O, zuj, qka? Ma, jo, jo. Qka, paska mu ka shpejt laden. Qe e nali shpejtësin pa. O, do për kem ka isha dy gol dysha të ushtu njoni me tjetrin. Për shumë pak, bë. Jem rrë motorën nërë. Hajde të shkojme temin. Po shef. Hajde të ditë ka rrë, hajde. Që shuvla ka shpejt mërë, e? Ja, të qka ka këtë ndryshë. Unë s'ta kom bëhet t'ju ndash t'kjerë, t'ka bëhaj mekanikë. Ma ka bëhaj të zaku i vogët. Së të zaku t'kjerë t'a është. A shkon për së firme që t'live? Sa është ora? 12? Nuk e di, bro. Nuk po guxojmë e bo planet tjera për... Nuk guxojmë e bo vjedhje tjera. Sonte, jo. Vjedhje tjera nuk guxojmë e bo qatë. Ka mundësi, pa nuk e dim. Hala? A po kuptani, nuk guxojmë e bo vjedhje tjera. A mo t'ashtë t'i këshim, O! Oh. Kuku para me nëni që e të kam kërë E kam një pound dhe në temën, fuck 7000 dolari me këthy. Djema pse nuk po merë një pjesë mu në këto. Edhe 8 minuta po kryka. Qati edhe 8 minuta kryet kjo, pështë po merë një pjesë. 7000! Po më vërët ku e ki posë e pe i garajë nësa po këptën. Edhe 50 minuta kryet qati. Krejt në trovë, merë një pjesë. Dhe me thonë porët e bongës në asia. Po jem ka një herë në Asinë, në dojtë Islandënë. Veqë si ma kanë po kryte rrumë, kanë thonë që rëkë masë Kosovo, du Kosovo blejbën. Pshtë, ma kanë rrasë kjepën. E, bës. Dhe më thoni, kemi 400 watching në YouTube, faleminderit shumë. Përshëndetje, Elksi Bruda. Përshëndetje, bro. Ma përpora më ka ardhë muzika. Se donacioni, shumë falemderit Elksi bro, falemderit shumë man. Ajt mene. Falemderit shumë bruda. Pse qa o boblek? Ta hina pa. Ajt jepem se. Shumë falemderit bro. Po këtë emet. Që kjo është edhe link ku jem, ku muni me më gjithë. Vishpak. Elksi bruda falemderit shumë. A bën me vëzit një është të kjerë përse t'kolli? Po e, vëzit të një t'ashe. Qa vishpak? Qëm dhejt e bonka rrën. Nxerë Mercedesin, ej! Në nga rrëshë. Në lërën, a bën me po që është vëzitit që kërë? Po që a lëse vëzitit, a i së kërë. Po da, është në nga rrëshë. Që e burë me rëndë, se nuk mu imi ishti kërët në tonë për njerë. Po është karaj. A, jemi. Të menu që kërë të ndëshirë. A, po që është dhe në karik tjetë se nuk është paske patent. A, që e. A, dhe shta dy Mercedes, a shtu në qërë Elksi bro, shumë falemderit.
Rappo, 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 rappo. Shumë, shumë, shumë faleminderit, brud. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Oh, shumë faleminderit. Hajde, vetë kishim shpejtin. Këtë s'ka shansë, unë e kam shumë madra, unë e kam. Hajde, njo, dë, tre. Rona, thash që është kërri crazy qaj? Po pa, ma, kësë a voltim kë e shina. Kusit, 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 kusit. U, heç më nalë, ka ojtë. Ama ta vëzujti vish pak se zoni, jo, m'kall i zoni. Ama veç që rallim sofar vë njëse qëre? Herët jam nisë. Ej, shumë të fort dhe ki Mercedesin, ti s'ka diskutim atë. Jo, herët jam nisë në bro, shumë ma herët se jo. A ki këtë juna? Stage 2, stage 3, diqka. A jo, kërse shumë. Se përpër, dili një një bënja një fatë, që shumë. Dili një një bënja një fatë. Prit? A në ili o krasëzi, zaj? Jo, mas o krasëzi. Sa i bukër, zaj. Ja më s'ka sot kime ato, isha më te për t'bukur kjerë. Po me shuri nga kjerë, nështë ka dole ati? Po se kjo bro, ja, ja. Po shduk në kjerë ato bro, nuk rrin një vek bilet. Po nuk isht njës. Po de? Po filtru, funcionim që ka da bot maj furë. Se... 0-0, 7000 dolarë bro. Haq, isha black, sa do në tajme një pound e bro. Oho, 0 për shumë. Ja, kjo nuk është maj mirë saj, kur. Rën qëm të bon ka rën. Pedalë. Çe pa pikën të vogël, atë e di. Amë çu shumë ka shumë mirë. Zhuamën e pas ka lësh pa shas zotën. Çu shumë vaj ka krr. Se më kontu masi po kona. Po po devlen ta tunë çat kanë. Ke tjerë ne e kemi dinë. Tarda pas një sekondë mbritë bonka dhe më çon te parkingu dhe u kry. Skuqzeni me nolë atje. Çfarë pas ka çaj? Ah, po Blacky. Blacky është, hajtëm për Blacky. E vishë mund të dorë në çelën. Shumë o kam pëlqen. Shumë o kam pëlqen që kyk. Dar, shumë kanar, dar. Amo ma shumë o kam pëlqen e i fetojt. Kur vjene e di që kom e bleju në eksikiri, hajt. Kur vjene e di. Kur dush. Valo e lim problem. Amo një sikiri po kom qef me bleja. Pra ke x-in edhe e ke fet x-in. Shumë bukur. Ti. Pse? Po ma qef të që jetu pi qaj. Jo, më rështem. Pa shumë po. E shtash po. E shumë e di nga dorë. Qëm të garazhë, qëm të garazhë, blek. Në zërkirë. A, meno një burë në halo me ladjim të uzi. E, shef, që abonet e? Me qka po mirësh? APP të që sajt e poret. Me qka po mirësh? Qka po voj? Për shemull? Vit, që sene me kambe, e me dasht për shemull une, me dhe vetë ty. A ki ju mi zjetë 11.000 euro, qka tu ti? Shkem. E me ti lyp 5.000. E padro, më të thonën në ty, bimi që atë të që u lidhe me mua, a në bjenë. Po vishë ti më the ti falja. Ka përdu? Po, po, vishë lejta. A i kita të shëtë, a i kita të shëtë dolarë shtu? Unë i kom, po nuk më i më tje, pja për ti 300. Se ja kom ty, hajt. Kjo kështë mund, kjo. Po ti shef, me dasht me ti lypo në ty 5.000, me mi jep, a mi jep. Ti jep e bebës. Apo do bore. E me ti lyp, me me ti lyp 3.000, me mi falj, a mi jep. A mi që ato 5.000, bro? A mi që ato 5.000? Hej, e pote që ati 64 futju? O, Agji, ku ka me pos? Mas 12! Qyre, hej, që ta? Qaj Mercedes jyt nuk ish nërmal. E, që ta është për moment ish shumë i bukur edhe ish shpejt. Për momentin unë jem dollë që tu, vish pak, qyni. E, une për momentin e kom që duar për Vietnali, hop, edhe visë keni tonë me migjuj ka 2-3 mi euro. Sa të keni mundësi? Vesh pak, hajdo në gjëllë e jërë që është ti? Ljargoni ju të jesë të mos për mërë një pare t'ju. E, hej, vesh një sekund të këthej kry qanena. Ja, ja, mos o të të diqë, ja, është të s'jamën e. Hej, dele ma spine! Qe? A për i dhe më rrë, dhe që? Hej, qëre pu ullë, na? Edhe hajde një meren, o, lim brevi shpak. Bën i nezër, vlasni, bën i nezër. Mësë po me jepi një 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 një. Hajde, mëse një eurë me jepti, hajde se e di une për ty t'një. Qëre, di ta sa kejt ka me bojt si sene. Jo, be jo, e të ma bojt e në të bo. Po t'i një masuar ti du t'një jepti me njës, me njës. Jo në vesh, o thi! E ku më boja? Po, qatë e gjeta bine tash. O, pëtta! Hajde ka një eurë bë.
Qa qa jo va? Dërë lodëm, dërë lodëm, hajtë shkam. Rëna mi do budal, shtini këta tjerë. Hajtë, hajtë, jemi pare. Hajtë, hajtë bre hini. Jemi se minu të shini njërë më nga. Kusht me e pare, o më të sjem, kusht me e pashe shpare. Rruje se të shi Mercedes e ko hunën e modhe. Pip një brejnë kjerë, kështu ime që do të emën? Ki? Pi rëzi. E dhe ipsha në të dhe ipsha. Blek, hajtë bre sos mi ton. Hajtë që. Sultan vloa koj! Ka lezi të rëdhe në vloa të me... E di, e di. A më shumë të bukur e kisit kërë? A, blek i përtsmë. Mi e shko në alim janis me këshur ka pak ku është methi e senet, apë din? Ka një. A s'ka metha? Jo, alo, që në kështu e një të dur. A, blek, ty s'ta kanë mushti jo e vërrosht. Po lije për që ty s'ka lidhje vis litë bëngara, s'qenë se ka të bën? Hajde. Qitë një rrypa të një numëroj, ej. Një! Dë! Një! Kërpëlicia! Qërë e blekin, ej! Qërë e blekin! Jo, jo, mi smak. Lëpici atë saj, sa t'jo alimi njëri s'jallë, që më rrimë ashtë të presë. Do si nëse ma farë. Ja, që në djathër. Bomër e, momër së pëtë nëllë. Abonizëm. Jo, e se, jo, o ka jo pretë, jo. Hajde, njo! Nikoni, sfirat njoni, sfirat njoni shpejt! Bip, bip, bip! Shih, shih... O, zëtni, dim, posh, zotën, hajde, bën gora në rësitina! Ja, bro, ja! Bën gora dhe iki! Bas, mëj me këtë! Në është s'ka lidhje! Bas! A një lima mu? Aji? Njo! Dë! 3! Hini, o, lim, hini laj! Hajtë por zotën! Aji! A po është ka shpici e ko? A po është ka shpici e ko, qoti? Kërri policis? A po, ja, e shlok. Ne përshë nëzga. O, i ko komper! O, i ko matë biciklet! Si pëta është tim kipek! Gu fëta? Oni shtyje me tonin, ja me rronin e kalen dësej. Tonë me rronin me motorën a? Mhm. Kalen lesh. E dojnë falim dit. A u dëmi me 5 njërë dhe mu. Prej që do. Theja tja. Svirati, svirati. Arran, ma vre burë. I që mërë me gjithë në motorë, zë për shkeli po të bëj mut. Hajt lim, së dhune për shkej për blej një motor, bilet e kom që atë. Na, hajt. Gjati, policia djallë, policia djallë, dhe hem! Po ka në njek. Bo bre, black bre. Policia, policia, policia. O, lebre, s'ka lidhje bre që iku kë. Po kë nuk të këshirë, Allah, se si a pava flok, kë nuk të këshirë! Veç i e kam pengon, Ron, i e kam pengon, Ron. Hajde marrë të aeroporti e kem plirë. O, jo, atje lërë, bësht, jo. E, iku, bro. Hajde, aj polis nuk të këshirë. E që kytë, që ka bënë që kështu e ju? Dole e vrava! Një, dë, tre! Ej, shëqërë. E, Halim? Ka i këta ka gjithë. O, shë! Qërë edhe këj! I kalim se ungull bleki. A përsheri se nuk duhet të në jetë me kohë një pari? A po me mu dalë? Ku... Jo, ty s'pova, ty që shka fliturru? Brut, që jem nese kismet. Më sarani me kohë në aksionin e radhes. A po vishta pakojnë, ti që?
Nesër kem hale aksident jam. Nesër, amë mas nesër kam e konë bajqarti. Mas nesër. Ai mas nesër ai kam e konë. Mas nesër keni me po që është vjedhja. Dhe më thonë kjo, sot kjo është shumë perfekt. Kjo. Krasime atë të mas nesërit që është kërgjojq. Absolut. Që që Blackin është ju asinit. Lima duhet mi pas paret e mbom kur do me blej diçka apo duhet mi pas? O mos blej bre tërë dhamë. Vesh një motor. Ani. Motor të vogël. Cash. Dhe 10,000 euro një. Se nesë që ato paret që i asine i marën. Nal nal fetoj ti thëmë, nal fetoj. A bën? Bën bre bro? A është e vërtet që të kanë tijen it's my love. Valmir falim dhejt, skills falim dhejt. A është e vërtet që ekstra atlash për po kanë tirë një të my love? Ekstra dhe të më kalu. E tezën. Djema, bravo ju kuft, halal ju kuft, 3000 euro borë që keni edhe në regull jem. Më boks, më boks, zëtni, më boksa zëtni. Zëtni, më boksa zëtni. Ajë që dejte në zërështë e ato në qësë më flejt. Okej, së problem. O dardë. Ja, limoni më pa të trejnu. Qërë, veç qërë këto ne, veç qërë këto ne, hajde. Ja, limoni më pa të trejnu mua. Kejte ho me dham bre. Dardë, po ade që po. Qërë, veç e baj, rrëpë të pam tu. Uja! A, pove. Ej, ej, mos, ekstrem i kanë shpeta. Shumë i kanë, s'ka lidi, Black. Ej, jo, jo. Jo, ej, shumë normal, bro, e bom t'loni dhe. A, fej tërzim. Qa, qërë kë, qërë kë, zotni. Erdë njeri pej ku me ditë kushit mi epi 3500 euro. Qërë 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 qërë. Rrë qashtë të pra, rrë, hajtë. Qërë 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 qërë. Dhe jeta boksa se t'bi njën vete, 3 disë mush për qërë. Lah limoni, lah limoni. Edi, falim dhejt shumë, ku ke qaj? Ropa të pam të u. Ikim lim, ikim qëm dhe imbon këtim. Ikim lim se po të shnupje. Ikim, ikim lim. Po dardi, po nën trova jam që 2 ore gjysa, 3 ja. Më sungot li, më sungot. Ka të ndonë. Vish lem ti mu desa të kthej është ti unë i loparët, apë din? Une të të lom bank, ti në gjerë parët, une e bë një të cilë në hë. Qashtë, qashtë. Dalë të jushë e krejt. Sakt. O, fajn. Po kom qef me ardhë dhe... Fajn, kujdes. Po kom qef me ardhë dhe drogë ga e senet e, edhe pse kem drogë për momentin. Besa mërë lemë si shkon kesh me t'ja fut një të shpejt një post se na që shtu s'mu e po pare vish me bong. Hajt se mujna vish me bong i boj. Pa dhe me bong i boj ma më vanojm. Që t'a kontre që. Në makinë në unë t'a pakuj në dreqen. Jo, më në shumë gotis një bëj. Gej, 4.000 euro mi fali një, 3.500. Problemi në kesh që motor jem, kër jem dhe më thonë kër jem të këqi. I ka qash të këtin që t'i minë për Dardan, hajde! Ku je? Ta demonstrua më shprish më normal. Që më policia këtë kënë? E nëmon nuk mëj me kontrolu pash një. Në ndesha. Të këndojnë patru për ndo këtë më nashnu krejt, kujdes. Ja, më shfan që më nashnu. Pe di. Kukut që këmë rokerë në... Amo, le më sarës se une... Nesër nuk kom kësi. Nuk kom... E që kam me bo une son këtë natën? Kod, pëthëm. Po unë e lipi sonë të të natën ato. A po shkujmë edhe njerë vitë qëmë që të të kjuja e ka këthuj venin për me gjithë. Ja, ja. Vitë ullu ma pak shpicin. Se që apodon këtu me bleja? Ja, ja, s'pudu mja gjithë. A po blen? Një më të rralloj për qife kësha bleja valloj. A te bleja të mutë mo? Nalu. Po vetë. Shta hejtë bre të kjanë? Po dhejtë bani, së shpudem. Jo, absolut. Garaj dhe këm pas. Jo, më shtrejt o kjo në vla. Ku, 40.000. Që kjo është shumë i bukur. Garaj dhe. Qëta dole me da? Ku, qef ka me pas të që si motore, ja. Po, vjetë banka me që kjerë? What the fuck? Unë tuj s'pas këm di... S'pas këm di e tuj për këtë sen, Black. Unë e sa nëzdi zëzë. A mundet me konë që kjo shpejt? Në qërësh për të thamë sa nuk di, absolut. Rënë, qërësh to? Unë e di se qëta shkova... Qëta shkova e mora në parking. A i grajsh të pa, grajsh të. Dole me ta. A mu i me grajsh të? Dhe më thonë maherët.
si ko asë të të sekundë. Amo kjo motor është vishë për... $300. Kjo shumë ishë bejde. Kjo motor është vishë për shpejtësi, kështu, a? A, kjo e baba. Edhe... U shë kjete. Sa në zdiju në, e shë absolut. Po? Unë... Dardha ndile pështojnë a blëkin, ndile. Okej. Jo, s'kuz, kush ti me shtu me më njerë të fikun! Zutëri, unë pjo të regoj qka di une, u pëtën se unë pak ma njerë të herë dhe në qytete, u pëtën. Zët një bre burë... Ba, ku ku që ka ble njeri? Qa ka ble? Qyri ashtë? Qyri e rës tëmë. Po, shë një Allah që të kjerë ka ble. Unë i të shenë për vjede bankë. Hello? Hello? S'kam komend që më tonë, u tonë, bëni s'ka komend e vish. Leki, qëm, Alim, vish pak. Hajde të ardhë djetë njeri! U ju e vish të thëmë qënë adi... Da të herë, da të herë, da më tonë. U nuk muj me pështu në akto, eja, e ka këpëtën. Hajde, bile kjerë, mos t'i hu. Qokin. Kështë bëjnë qëka bëjnë, se të në dërë sëpër. Nosh, nosh, Black, hajde. I dy shumë, i dy shumë. I dy shumë, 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 i dy. Po? Po? Une... Une për erë dhe... Ku je o Black? Okej, hajtë se së foli të foli së sëmë. Ku je Black? Së sëmë, së sëmë. Në regu. A që për hajtë se në mjera me to? Jo pra kjerën së përdu me ta... Nikon, Black, ti i dyshum je Black. Tarde i zonë se shumë më kam dhe në krytë, në dhe një mirë këtë. Hajde zamë, shqiem kisme, shqiem një se kisme. E kjerën ku e ki Black? Hajde, një ma për shumë kjerën kërë. Po e ki kjerën Black! O për purë, të stacioni. Shkani, shkani, shka silo, sila një stacioni, sila një stacioni, dhe. Po su paracit kështu e, su paracit kështu që... Pa shani, Allah, pas kanë qështu një. Për? Ty. Pa të shohim, së përgudzojmë me hinja të, se zgudzojmë është të ndalu ma anina. Tu i Black, tu i... A bërë dhe imi të jem, për jo. Ja, ja, zdu me thirë, kërkon. Roni, falimderit, zemër. Djema, edhe vajza, ju falimderit këjt dhe shumë falimderit për supportin e sotit se... Sot e keni shmëntu streamin, seriosisht në kom. Seriosisht falimderit shumë. Edhe unë e besoj që keni pas, që ka me pasë, da? A ju ka pëlqy sot aksioni a jodje? Sot besoj keni pas shka me pasot. Po ko një aksion shumë i bukër. Hajte krejt spam krejt. A ju ka pëlqy aksioni as ju ka pëlqy. Spam krejt. Vishlim, t'lutna. Lërgo për istuit se muj me në nëll. Os po du kjerët Black i me hu bre. Ti nuk ki shans ti me hinja të lim. Os po du me hinja. Po Black i o ka gabën se kjo vish një sen mi o thonë ata e lirojnë. Po kjo ka din. Nesër keme pas aksionin e radhës, edhe mas nesëri aksioni që ka me call krejt. Po shpresojmë shumë, mas nga deshtën. Blacky, që shka o dasht me thonë, Blacky? Blacky o dasht me thonë, unë e sa hina, edhe mu ka dasht kjerri me nëzirë për i garajdhe se dikush ma kish pa vjedhë. Po kjo ga bëj, e ka këpëtën? Unë e mura kjerri në temë, vazhdova, po kjo së dhja, bro, që tashja ja shkruj edhe shpresoj që... Valla, lumi jo metë pa kjerë shtash, po s'po kom as pare, s'po kom as kushgjo. Po kom qef me blini kjerë shumë të bukur, shumë të mirë. Kejt ka mu kollë. Lemo si bjerë moqë anë i se dyshuim. Po veç po du kjerën bre me apo Blackit që mësë me hu pa vla. A në qyre, Nikon, afrohem, kam që, vish, afro. A guzë, a kem drejt mërë me hikë shtu? Për qysh? Me hikë shtu mi amur kjerën edhe mikë. Po së mund është me dalë, është më shelë dhe rënë. Ja, së guzojmë edhe kështu, zdi a është në regull a kjo. Së është në regull... Ja, nëse së është në regull nuk e bëj. Nuk është esenca aty, po esenca është që veç po du mi hup kjerën njerë. Mirë është.
Teta e mjesit qito, të shkjet. Qito, veç kur të mjës qito, dje, që qito veç kur të mjës që kjo, o fucking stream sniper. Lepër më sumer me to. Që ka, po shkoj po na vjen për mas, si, si mut. Po, lumi edhe nuk është edhe që s'punuj mu bro, po, është shumë zër bro, është shumë zër me... Nuk po muj gjatë live streamit non stop veç me të punua, po kopten, po du të me bo diçka e diçka, pra ta. Po dhe ishtë po dojmë, e gëzën, situata është për me hunger krejt. Po t'jam sejni sen, kur të rrim afer një kirri që i kjerë nuk zhduket, apo këptëni? Nëse një njërë nuk është rreth, jo që afer dikun rreth, mu dok pak, kjo kjerë zhduket. E ka këptëni? Po po, që t'ashtë përshkoj me punu me post, po vishim ka du me, me prit black in disat këthejet. Niste gjasht vete e më për momentin. Niste gjasht... Sot i kem bo 3 vete a ban, jenar me prish se verin. Lim, a e din? Po, a? Po, 3 vete jeni me prish se verin. Jen hit 3, për një her me arsye. Jen hi me bo që si, vede me, që shtiren plus me shutgana. Aha. 3 i ka bo ban. Jo, FIFA nuk luj. FIFA nuk, as nuk gudzaj as me këshyr atë loj, as nuk gudzaj as me dit për atë loj. Përmenim temin ajo është shit. Përmenim temin është katastrof. Dukme të vëra mërë e djall, e nuk je keshë, pasha një Allah. Sa njezin të da këshyr një tu? Dukme të vëra mërë. 314. Ku, mashallah i koft. Non stop 400-500 vetë u në këshyrën. Mashallah i koft, falim dhe të shumë. Motor kisha vlepo, po presim edhe pak se besoj që... Që uqel, lim, uqel! Dil mere. Ja, tut nga dalja është ta regula, pasha zotën ma fut ban, po t'kallzej. Kon me vetë mere, a gudzej me moshit kjerë. Po nej se kjerë i policis nuk është. Del ka pe kjerën a pe këtë pëtal pe kopi. Që jem ka du vla me hup, mu metëm të që pare, ka 7.000 euro. 7.000 euro në i qova qëta e 7.000 bleki, veç pëse po hupin kërët. Për pres një minut atë ma këthen. Respekt Altin Bruder Gjepi, valoj bro s'na ka arë situata anaj sen brud se nuk i këshu i fartën e. Respekt bro, falim dit. Dill thuj... E qoj një pound. A mërë e mëtë mërë e otë dhivësha policin stream sniper dhivësha dhivësha policin stream sniper ta dhivësha. Edhe një sene kanë bo qështu sët. Hajde bur, e pon stream kjo far hamomi, e pon stream. Oh shit bro. What the fuck, kuku. A na derën qele patë, para me në mujtë me marë. Elberi i thash këfutja inbound. O bro, veç pëse është i dy shumë së mundet, mi abo kërën impound, veç pëse është i dy shumë. Ja, zgudzëm i abo impound, absolut zgudzëm. I dy shumë, tash me gënë si blekjën e lypit dhe më shpërblem. Po jo, absolut, absolut nuk gudzëm i abo impound. Veç me kënë i dy shumë me kënë edhe one që s'kun bo kur zonë. Edhe fak. Ja, seriosisht impound nuk gudzëm u bo se... 7 edhe... Edhe adi qka, edhe blek je niko niko. Amo bleki, bleki s'ka mur pjesë për një me. Blacky s'ka mur pjesë për një men, ultras përshëndetje. Blacky s'ka mur pjesë për një men që taksion. Osh, a që ke, që ka oki mërë kështë? A je mjek zëtë ni? E vesh një sekundar dam për të. Ha? Po. A je mjek ha? Që zëtë ni? A je mjek për thëmë. Po. Qështë t'esh ha? Ha, okej, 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 në regu, në regu. Më nuk a mësë është diçka, dhe është ta...
Saki bo live sot 3 password ikon 5 mu zga bofsha 6 se di brud Tiki pash bro black is ka bo sen po për zot nik kom kok dhimbje nese kish pas punci kok dhimbje po kok dhimbje kom afër vetllave afër vetllave okay A ke përdur, a i alergjik në i sen kështu që... Po, jem alergjik, po. Po, në femna jem alergjik. Femna. Po. Shumë për kanë qatë alergjik në fundit. Po, besa më në nuk ka që kom pas pun me to, po më ka kap që ke alergji. Ka mundësi, ka dhe aje. Ka mundësi. Unë për dhe e vishtë ashtë të në bona që i kam shtu me vite. Faleminderit. I ma në kërë. Edhe, nështë ta, isha vëllë boj ma mirë. Amin. Në ishte të këshim që ka thëmë. Dhe të një... Që... Që këtë bona të shtë përshem. Zëtë një, që ka e ka bënë kështu zëtë një? Që të bona, a themi t'jep. Falim ndiri zëtë një. Falim ndiri shumë. E që, bona t'i m'jep. Falim ndiri shumë jëmë njërë që t'a shtë i respekt. A mëj me Iza, nëjse në tjetër? Ja, ku gjesh, falim ndiri shumë. Respekt, ditën e mirë, natën e mirë. A te presim edhe pak Blackin që të bre? Parate. Jo, seriosisht, nuk ka mor Black i pjesë. Black i ka mor pjesë në nije. A mu Black i së konë me neve në bonka? Kaja, Belen. A, halim dë boftë mirë, jara, Bill, se je ka i aqënë. Nglëk, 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 që kojëm ka të një të bokjo, arra. Heshke kënë të majtë, herndjat, edhe e di që ka e kapin, pejsh të ujtë. A si farë kompoti. Ja. Sok me pip. Me hongër të ati qajnë ka hongër. Me hongër e boft mirë. E ten. Pa tu që e dija? Mhm. Jo, grep. Ikem grep. Po seriosisht nuk e bro. I bona 19, halat të të këshyrë për 17. Respekt bro, faleminderit shumë. Këme e bua 25 o 26. Kismet për zotit vesh nëse mble gruja me vazhdu me live stream. Hej! Kujdes thashi me ato shpreje. Qo ka thët e Genti. Si jem kon aty si ju kësha shnuk. Gent mund është me mor pjesë nesën aksjen. Sa të fiju është mos ka i këzdardi, ja? As pa jo, falim dhejt. Dhez në zilin, bravo bro, tik! Dhez në zilin, djema, dhez në zilin për nesër me paksione. Po bra i pia që ku ja... A ja kom qua i pia të se vetë mëre. Po nuk mundi me hipe e pasë se Discordin, o vlazen. Në ku ja u qëjë në apet. Blacky! Oh, ku je e mërë? Qa ndolli? Ku qa një 2000 det që të të mija... What? Pa problem, bro... Pse? Vden shokët nuk i qenë, sa vden dela, kështë që ma mija e ha vetë, se sa mi qitë... Jo, Ali, mësë që ato se nuk bëm pa indiskon. Ha? E, po është ku je? A ka zënë e që ka ndollë? Tek qërë si? Ata menun që... Une i qes shok, ta vëdin. Bravo, Black. Pe me i ki 2000 euro, Black. A i thash, s'ka nevoj për pare, bro. E di që s'ki nevoj për pare, po 2600 i ki i stash ndorë si t'deq. Kalzana, Black. S'ka që kam i kalzu se... Mas pje përgjojnë dronat të sa në vene, vëdin. Jo, më që ka lidi, bro. Okej, qërën gëmë. Dhe më thonë, kjerri ku ka koni... Ku ka konë vjedhjet bankës, edhe në sasë më dikëtish. I thash...
Do më thonë, para se më ndodhë vjedhja, më kanë alë një janë i pëllec, zi me kanë kesh, në rovë, u konë masë në kjerë. A, më s'ko thonë, në kosh pedi, kush u konë, vishë nese, edhe thakë, kush u konë qaj person, i thashë, nuk e di. A, din, o, i thashë, i konë vishë me ronin, i thashë, s'u konë ato, në personin në fjallë, që du me përna, e. Tha, jetë rajtë, thashë, unë e tregova qka dhije, vë kuptan, s'kom nevoj më trajtë, po tregova një sinqer. Edhe fola mirë, s'piskota, san. Tha, që kjo kjerë është vjedhë, edhe është thuj banka me të. Mhm. Edhe i thash, unë e san, s'pë deshën, se unë e garajsh dhe në qelë e lëma gjithë, a vëdin. Edhe thash, se pas na di që këtë qytet ka hojna, a vëdin, profesionista. Ma pas kanë vjedhë kjerën. Edhe tha, qysh ka mundësia, i kilon qilësat, i thash, jo, qilësat si lon kjerë. A i lën qilësat kjerë? Jo, s'ma mundës po kuptej për qka, bro. I thash, qilësat kjerë edhe nga i regull. I thash, ma pas kanë vjedhë, pas na ditë, une qashdo, kur, qysh e kum lon, e kum pas kjerë nga rrash, dhe vëdin. Tha, ma mi e kalëzë, kur shqen konë shok të tu që e kanë vjedhë bongë, i thash, une s'kam shok heq. Une vet jetojnë këtë qytet, vet kom e dek. Që i thash vazhdojnë me procedurën, unë s'kam qka shtyjna me juve, adhe me shtetin, edhe ketë rejtë. Ikon, edhe unë me ty jëmë d'akord edhe krejt, amo policia du t'me pas shumë fakte për me t'bo diska. E ka këpëtën? S'ka problem, ta... Policia du... Të kam pas asni fakt. Për ty s'kam pas fakt hish. Kanë mund me dyshun ty, po jo për me t'shun burg. Po, jo me t'shun burg. Po t'irin burg, veç pëse t'dyshojnë ta. O, bro, bati hava prej nuk mujnë, nuk mujnë. Ti kjerë e nëzirë prej në pondit, para? Po, po, nësi thash, kur gjo që kom pasin? Po, dasht, unë thash. Ti mundesh, ti ke mujtë me thonë, ma kanë vjedhë kjerën njëra. Ma kanë vjedhë kjerën, sa nëzirë raun e pi garaj dhe që i paguva 7.000 euro. Më lejmër unë që e ki një në pond, shkova e nëzirëra. Ska problem, bro, bro, ska problem. Ani, edhe sa minutat kanë metë? Kur gjo, edhe 1200. Ani, bro, më stanin. Merë, 10.000 dinim. SO?! 10.000. SO?! 10.000 dinim. Pash Allahin, për sërëzisht e kam. Po, po, për sërëzisht e kam. Pash Allah e ka ba i gore. Po, s'ka delë për burën e ju kalzova se kam problem, avdhe. Pash që kam mërë dinim? E cili ke polici, posh një Allah, cili ke? He, i dhe ke. Ngom. Pa, që ju shëllë për zeza! Pejt për burë, pejt për burë, pa hajtë shvëtëm se s'ka delë. Që t'u bosh, sa së shetë? O, presidenti, brud, vish më s'fojt palidhje, brud, më s'fojt fjallë palidhje, bro, se t'këptoj. Ja, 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 më s'palidhje më s'fojt. Vesh, që t'e klipin, bro, avaj, për që dhe t'jën t'u i bo, ka dhe t'vona. Vec që, bro, klipin edhe u krya e pun. Se me ditun e, që t'ashe i kësha thonë lujti, e kish shnuk. Edhe më tha, do me thonë t'ash jej dy shumë në nësët. Ja, ja, që të kërkone e rëmë. Biletit s'ki morë pjesë në nasi, hiqë, bro. Ju as t'ka pokush, as t'ka një të folë. Hiqë, për ti se ti s'kon me neve, hiqë, bro. E, dy qysh, mirë, bro. Kjo ka mirë shambull herën tjetër, mi jam mënaj polici kërën, mi jam vjedhë. Edhe ta një bëhat polici, dyshim, t'jo na. Kështu ku ka mirë, mi jam po, bro. Herën tjetër duhet pakjerë personalin. Ja, ja, së kokon mirë, vëlla qëke. Një të adini që një qitë që kom qitë, këta në keni sigur, për dhe plus... Dhe me thonë kërkush nuk di ku qo për neve. Ja, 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 që do të eqë. Mirë. Këta në keni sigur. Edhe mus më interesant se unë e lypa avokat, s'pa avokat, i thash në bërë një të shka adin, bërë në avokat adin, ta avokat shteti s'pa për momentin, i thash a për momentin a jo, s'pa heq, ta s'pa për moment. Ta avokat privat s'pa heq, Para se me vjetë bonken, u konë këmë sultan, edhe e ka po një policë. Po, aty dhe të më të kalzova, më kanal, ja ja pa këto. Po, Nikoni. Ja ja pa letër një finë. Absoluti kisht, Black is të konë me neve. Së është ngull hiq, Mitro. Se Black is është konë me neve hiq. Kush pëthet, kush pëthet? Në qatë këtu. Black i u konë... Po, ku pe dinaj? Nani e u konë. Kalzën metro, kush është metro? Ja, ja, bro, nuk ban ish, kur qysh, bro, ish. Ej, vish pak për burë, vish pak për një të folë, kush është metrë, më më kalëzu metrë, abdin, se së konë se vera jam shkojë së në plunas, abdin, ku e ka pas ka fajë që në kanon një, hajt. Nuk e di, bro, hajt se e diskutojmë tani, nuk është tash të për... Vish për të një thonë dishka, më së bëni... E qka, qka, qka nëse,
ta vjedh dikush kjerën edhe ti del pe i qytetit. Del pe i qytetit. Ti do më thonë non stop tani ko ke i dyshuma. Bro, mu së të më interesu hish, one jam... Se nëse është ashtu, për ne e vërë shumë mirë. Nëse i bjen që ashtu. Bëni një shka, bëni një shka, bëni një shka për e thamë. Që shka për e thamë. Që shka për e thamë, që one të folin një natë. Ju kini më thuj banka, one kom i pështu në nësab, a vëllëm tani. Ato e kini kështu kjo është plani, të më thamë, a vëllëm tani. Paj, vëllohi, mëre Black, edhe na në stapare ke më dhonë. O kry, a i për ma vetë o kry. Ju kini banka, one shkaj, do më thamë, kjo është plani perfekt. Ves në vy kërët. Ato e kini cikur, vish pare anë i mushtatinja dhe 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 është. Po ishtë tani vipa gunë dhe të mi? O bro, sot të më interesuaj, unë e dalë t'i minusit që asë vetë ata se dinë. Që është dalë, a vëdhe? Kështë që më planin strategi. A mo jo tërdan se nëse është ashtu që është të bleki, nëse dikujna i vidhët kjerri, thejhet bonka, e qaj njeri me koni dy shumë, për neve është shumë mirë, neve është gjike punë, neve në athen raj i kjëtë. Ja vjedhëm diku i kjerrin, shkoj me thejmë bonkën. E mira, a dini qka është e mira smires? E mira smirës është se kërkush nuk në një neve halo. E dhe s'kom një një vëllojnë, ato i kjo është... Kërkush në një neve halo, e ka kuptoni? Unë jëmë padro, po kërkush së më gjenë, his. A është të gjenë të ja? Nërdan këqyre edhe në tim s'pikon. Hey, wake up! Femme on team speak. Blend, nuk e di rrësh. Unë sot për veti pjo kalzej drejt, jam shumë i gëzum, i lumë tërë mënyrë vertikale, horizontale. Se support ekstreme falendroj Ilberin me 53 gift të cuba. Faleminderit edhe për krejt juve që keni bërë support, keni bërë shumë. Elksoni, Albini, kushokon tjetër, Homza, kërkoj falje për ata që s'po jemi përmen. Faleminderit shumë për supportin. Plus shikus shumë, edhe shpesoj që jeni knosh. Dardan, këshurën ti më speak. Ja që tash nuk u dzej. A te ajpu. Plisat falimderit. Ngam. Djema sot i kom une prafërsisht. I kom. Më falni vishpak. 3 uur që tash ti kom live. Edhe 3 uur i kom paradite live. Do më thonë për momentin i kom 6 uur. Më sarroni. Nesër në ora 2. Deri në ora 5. Jëm live. Hey, wake up. Hey, Altin. GG bro. Po Lin, po. E, a dini qka? Që tashti, une po kom qef mi a bo host lau tem. Unë i kësit mirit. Edhe po kem qef mi himi luj dëruma të aj. Për ata që lujnë PUBG. Dë më thonë kësha pas qef marë që aty me na vizitu pak. Po hina po lujnë apak PUBG djem. Po him që aty po i lujnë dëruma në PUBG. Nëse do një marë me lujt me neve. Welcome. Do më thonë të jetë mirë nga gjeni edhe muni më nga këshyrë në stream, kështu që dok nuk ka jetë mirë. Të jetë mirë jem ka shkujmë, qëtash? Une edhe njëherë ju falim dhe i krejtëve. Edhe shifemi të jetë mirë për pak. Qërë që apo të të onë snap diqka? Kështu që qatë jo njëtë mirë pja bëj njëherë hostë, të ta njëmë në YouTube. I edhe në YouTube? Po në YouTube jem live tash momenti. Për momentin, une, që ta është i penori live streamin, o mësë harroni me shku më makëqyrë vlaun pak se edhe kjoja ka njësë me do sisteme. Nesër jam pe jores 2 dhe në ora 5 live, plus pe jores 9 dhe në ora 1 apet. Që që mësë harroni, show some love for Dardi, të jetë mirë. Djema, na dojna me vazhdu me PUBG, po ju mëni me nakëqyrë të jetë mirë, aty nga gjithë. Të jetë mirë jem live. Që që pjo presim, të jetë mirë ju presim. Edhe pas ka diçka UC-a, s'ka e në këtu. Që që pjë presim që aty, e falimderit shumë.
Respekt, dëshifëmi, kismet nesër për orës 2 besoj, ose 2 gjys, 3 maksimum. Hajde një të jetë mirë, hajde një të jetë mirë, kaleni shumë.